بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، të gjitha lëvdit falëndërimet janë vetëm për Zotin e madh Allahun Gjelle Gjelalu. Atë falëndërojmë, për e ti fale u dhëzime kërkojmë. Salavat dhe salamet për shëndetit më të mira me pengamberin ton të dashën Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, shokove të ti, familës të ti dhe gjdo muslimani cili ndjekë rrugën e ti më të mira dhe në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërrua vëzër, të vazhdojmë në cikën e ligjëratave të rregullta të ditëve të shtuna, ku jemi me vargun e veprave të zemrës dhe punëve të zemrës. Kemi marë 5 vepra të zemrës dhe kjo është e 6-ta me radhë, të cilën e ka tituluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam al-wara, të shmangurit prej gjunaheve, mirë po lloj i shmangjes së veçantë. Nuk është për qëllim që njeriu që nuk e pin rakin apo zbën zina, mirë po është për qëllim njeriu i cili me zemrën e vet i tutet Allahut subhanahu wa taala. Jo rastisht edhe është tek vargu i veprave të zemrës. Përmendëm çka është wara, cilat janë shkallët e kësaj vepre dhe se si besimtari duhet të ngritet në këtë vepër në zemrën e vet dhe jo të mjaftohet me të jashmët e veta, dhe pastaj përmend në ligjëratën e fundit diçka nga shembujt se si muslimanët e parë ruheshin shumë, se si ata kur ishte meselja ndërlikuar halal apo haram, ata anonin që të pastrojnë vetveten përpara se me taku Zotin e vetë të bare kjo vëtjale. Pastaj përmendëm disa shembujt nga abstenimi dhe friga e besimtarve të parë, sahabeve, tabiinëve, kështu me radhë, se si frigoheshin që me e bo koment Kur'anin e Zotin Gjellë Gjellalu. E sot do të shojmë me lejnë Allahu të bare kjo vëtjala warain, shmangen dhe tutën e muslimanve të parë, se si ata frigoheshin me thanë kjo halal e kjo është haram, fejnë e Zotit Gjellë Gjellalu, pra me fjalë të tjera me dhanë fetfa në emër të Zotit, dhe se si frigoheshin me thanë, ka thanë për nga mberi sallallahu aleyhi sallem. Me gjitha ata janë vetë transmitusit e fes, me gjitha ta ne do qojmë shumë skena dhe fragmente nga pjesa, nga jeta e sahabeve, se ata shumë kishin ndro që të thonë, ka thanë për nga mberi sallallahu aleyhi sallem, nga friga që mos po bojnë dhe një iftira, apo një shtes, apo mangësim, në gjuhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye sot ndalim me lejnë Allahu te bareke ve teala me disa prej historive të muslimanëve se si ata kishin këtë zemrën, këtë pjesën e zemrës al-wara, duke u shmang të folurit për Allahun te bareke ve teala. Ne vëzë kemi përmendur disa prej herave shembullin të cilën e ka titulluar Ibn Qayyim al-Juzeyni me ta librin e vet të madh I'lamul Muwaqqi'in apo A'lam al-Muwaqqi'in. Se Ibn Qayyim al-Juzeyni ka një libër të cilën e ka titulluar se si janë shenjat apo cilat janë kushtet e ati cili vendos vullën nejmën të Allahu Gjellë Gjellalu. Dhe kemi shëmbullu këta me vullat e kësaj dunjoje. As kush nuk të jep ti vullën e vetë, firmës vetë, të biznesit vetë, për me vullos ti me ta gjërat të cilat janë të interesit tanë. E si ka mundësi një riu me morë vullën e Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me vullos me to gjëra, me vullos me to gjëra të ndryshme për të cilat do të pyetet përpara Zotit Gjellalu. Do shojmë fillimisht te fetfat, pastaj do shojmë edhe pjesën e transmetimit se si druheshin dhe kishin frikë sahabët dhe tabiinët që thonë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu an, hadithin që e ka nxjerr, transmetimin që e ka nxjerr Ibn Abdul Barri në librin e tij Jami'u Bayan al-Ilm, thot: Wallahi inna alladhi yufti an-nasa fi kulli ma yas'alunahu la majnunun. Ka thënë Abdullah ibn Mas'udi, shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë betohem në Allahun, nëse njeriu jep fetva në gjithçka që e pyesin njerëzit, ajo është i çmendur, është i marr. Por çfarë arsye, vëllazër? Sepse ai shton argument kundër argumentin e vet. Ai e mbush vetveten e vet me bardh përpara Zotit te bareke ve teala. Pastaj ka gjithashtu nga Abdullah ibn Mesuri radhiyallahu an se kam pyet për diçka dhe ka thënë: Unë e urrej që diçka për diçka të them kjo halal, ndoshta Allah e ka bë haram, apo të bëj haram dhe të them diçka është haram, e ndoshta Allah e ka bë halal, dhe nuk ju është përgjigj. Pra nuk ju ka përgjigj pyetësit, pse?
ka thonë, ku e di unë diçka që të thamë ty halal, me pas ba Allahu haram. Apo, dhe këtu vezë nuk bëhet natyrshëm fjalë për raki, për zinazë, kjo i din këtë krejt muslimanët. Por bëhet fjalë për gjërat të zëtë janë më të ndërlikuara dhe nuk ka mundësi njeri ju me, dhe vinire vezër, Abdullah ibn Mesudi, Kur'anin e di përmenç, hadithet e di përmenç, për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, e njef gjunë arabe, ka jetu me për nga mberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, me gjitha ta thot, qush me thonë e ti diqka halal, me pas ba Allah i haram, qka i thamë unë e zotit tem, dhe shikoni vezër, kjo, se te sahabët dhe tabiin do shohim dhe merren sahabët tabiin imamë këtu me radhë. Te ato vëzën nuk ka qenë fetfaja e jashtme. Fillimisht ka qenë e brendshme. A njëra ka qenë me Allahun, mrena. A pështoj unë të Zoti? Jo, nuk i më intereson. Sot për shembull ne thonë duhet më ia dhani fetfa, nuk ka duhet më ia dhani. Duhet më pështuni herë. Duhet më pështu qafën mbi xhenemit, mos anë vin tjera. Gjithashtu ka ardhur nga Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu transmetimin që e kanë dhirë Imam Bukhariu, thot, aji cili di diçka, leta kalzoje. Aji cili di diçka, leta kalzoje. E aji qka nuk di, letë thoje, Allahu e din. E unë nuk e di. Sepse, prej ilmit është me than për aji qka e nuk e di, Allahu e din. Profesor, prej ilmit o njëri o i djetar kur thot se di. Donë, njëri kur thot nuk e di, kjo pjesë e dijes, sepse dija e ka qu me thon nuk e di. Pse? Për shembull, vëllazër, me të pyet njëri diçka jashtë fejes, një profesion të caktuar me mjeshtrive kësaj bote, dhe ti nuk i idejën. A u marrë me thon nuk e di vallahi. Dve dikush për shembull ti ski lidhje me kompjuterat. Thot ka mundësi të më rregullosh, çka i thon nuk e di vallahi këta. Dve dikush për veturat i thon nuk e di vallahi. Dve dikush për ilaçe thon nuk e di. Njëri më thon po kur gjabes di ka, po nuk ka, këto janë profesione. Të janë mjeshtri, të janë shkenca. Ska mundësi njëri ju. Me dve dikush ti për një ila, që shmarohet. E me thamë përshimë, valla, ju thash atë një 15 veta, se di, se di. Hajpe provoj. Jo, edhe këtu duj, se di. Se, dhezë, njëri ju ma shumë zdi se sa di. Njëri ju ma shumë zdi se sa di. E si ka mundësi me armare. Për këta si ka thamë, Abdullah ibn Mesudi, ta dini se prej ilmit o, për atë që ka nuk e din, me thamë, nuk e di, nuk o tur. Pastaj ka thamë, qala Allahu azza wa jalla li nabi sallallahu alaihi wasallam, dhe shiko argument ka than Allahu i është drejtuar pejgamberit vet Muhammed sallallahu alaihi wasallam në surën Sad duke i than qul ma esalukum alaihi min ajrin wa ma ana min al mutakallifin. Thot Allahu jalla jalla duke drejtuar pejgamberit alaihi sallallahu alaihi wasallam, thot thuaj o Muhammed, thuaj unë nuk jam t'ju lip juve shpërblim për këtë pejgamberi dhe këtë mesazh, s'du ju me paguajt mua. Pasa që ka thonë dhe unë nuk e ngarkoj vetën. Nuk e ngarkoj vetën. Ka thonë komentatorë, qka nuk e ngarkon vetën? Ju më vetë një mu dishka, unë se di me thonë, hajde shtarë se jam për nga merë. Jo, nuk e di. Ka të smetu imam Ibni Hibbani, rahimehullah, nga për nga merë a.s. se ka ardhë një rritë për nga merë a.s. dhe ka thonë, ja Rasulullah, të kalzom ti mu e cilat vene janë matë mira në tokë dhe cilat vene janë matë këqia në tokë. I ka thonë, besam, nuk e di. Nuk e di. Ka ardhë Gjibraili me njëherë. Edhe i ka thonë, o Muhammed, thera atë personit. Thuj, venet matë mira janë gjamiat e Allahot dhe venet matë këqia janë pazarët. Mirë po, ne jemi tani të pjesa që jemi për me tregu asë problemën gjamiës, asë për të keqen e pazarit. Mirë po, që ka thonë, për nga mele sëram, nuk e di. O dhe zraj, për nga mele ka thonë, nuk e di. Të na, janë i si dali njërë, se, nuk e di, o lopë, pëse për njërzitësh? Pëse du të me di të ketë? Apo, ama, zakonisht në shkavo, dhe zër, ne e paracesim vetën në matë pasur se sa jemi, pasaj në vjen marë kërë në lip dikush, a më zikit 10 euro. Si kam, valla, anim se unë e shtirë në milioner. Si kiti. Andaj njëri u, dhe zër, duhet me mbajt vetën qatë sa ashtë. Për këta syve, për nga mësa me ka nënqmu njëri unë i cili, i vesh dy petka. Qyshën dy petka të rëjshme, e shfaq vetën me aqë ka sa ashtë. E shfaq vetën me aqë ka sa ashtë. Gjithashtu, dhe zër, ka ardhë njëri, qka të shmetue Imam Maliku në Muwatta, edhe Imam Tabarani në Mujahidin e tij të madh, dhe e ka përmend si të sakt këtë transmetim Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, se ka ardhur një njeri te Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu an dhe i ka thënë, unë e kam bë talak gruajën time 8 herë. Dërsa maksimumi që i lejohet është 3 herë. At-talaqu marratani, fa imsaku bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Dhe Allahu Gjellë Gjellalu, talak jo diher, talak jo diher, tretën her, o e ma,
o elshon mo, nuk o gruja jota ajo. Shikove zër, të sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në kone pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, s'ka morë gudzim dikush mas këti ajeti me lujt mi thonë ngrës vetë, unë e ty po të shloj 40 herë, pi nervozës. Se, sepse Allah u që ka thonë, atë talaku më rraten, talaku dy herë. Ma vo njerëzit pi nervozave të mdoja, qëfar kam po, ka nisme, por që e më ka njerë ka thonë, e kum shlu grinë të me 8 herë. Këta njeri pse e thotë, apo pse e thotë, prej vërtetim, nëse atë 3 herë maksimumi, 8 herë jam të shlu, pro kur zma është më gruja jeme. Dhe i ka thonë, Abdullah ibn Mesudi, wahidatan qultaha, a e ke thonë për një herë, apo? Për një herë, a e ke thonë 8 herë të kumë shlu, ama me një herë i ka thonë. I ka thonë po, qështu e kumë thonë, një herë, ama 8 herë i kumë thonë për shluaj. Pro, 800 e ka përmenë me një herë. Kalë, të rridu e në të bine minë ke mra e tuk, i ka thonë, a do me shlu, grunas do me shlu. Ka thonë, po, du me shlu. Ka thonë, qësh i ke thonë qështu është? Ka në njeri tjetër dhe i ka thonë, o Abdullah ibn Mesud, ka thonë, unë e kumë shlu gruën tem, dhe i kumë thonë, je e shkurërzume sa numri yjeve. Pro sa ka yje në qijel, qatë shtitë kumë botë talak. Pro me miliona apo miliarda herë. Ka dosh me rritë numri. I ka thonë Abdullah ibn Mesud, a e ki thonë për një herë? Ki thonë këtë tam për një herë? Ka thonë po për një herë. Ka thonë, a do me shluë? Një herë, apo, do me shluë? Ka thonë po. Ka thonë, Allahu juve në Kur'an ja u ka shpjeguar që ishtë bëhet talaki. E ju tash shkoni jo 10 herë, jo 8 herë, jo 100 herë, me nervozat e juve. Allah dhe në Kur'an, e talaku më rëten, talakja 2 herë. Që shlohet dhe gruja kur do me shluë me sunet? Që shlohet? Gruja shlohet mas da krije ciklin. Menstrual, edhe mujor, edhe lahat, edhe i thu tash, të kumprit, mu pastru, apo, se tash, kur je në cikl, o haram me shluhe, zban me shluhe, edhe pësa jo shluhet, po ti ke bo gjuna. Pse? Sepse ti kur je në cikl, s'ki interes të ajo, dhe ajde shko. Jo, e prit njëherë, qëfar? E prit me u liru prej ciklit. E që shluhet dhe zërgruja, njëherë i thu, i shkurorzu me je. Njëri pse e thot 10 herë, 20 herë për nervozët. Për kjo s'ka të bëjmë e fej. Ka thënë Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, kush do që e bën talak gruën e vetë, si kur që e ka urdhru Allahu, aje ka të qartë. E kush do që e përzin, ja ka përzi vetës. Na nuk e morë në qaftë përzimin e juve. Pra Abdullah ibn Mesudi që ka thosh me thonë dhe zërë, kur ju i ngatroni qështjit, a menoni se une e bajnë qaftë ti që ki ngatrua. Jo, une dhe që ka thosh me thonë. Pra, ti kur e përzin dhe e ngatron, nuk e marrë në qafë. Po, unë e të japë atë qka e të njofë prej librit Allahu të bareke vë tjala. Gjithashtë dhe zërë, ka të smetu imam Derimiu, rahimahullah, nga Aliju, radhiallahu anë, qoki për nga mërë dhe djali Ajësëtina, radhiallahu anë, se ka thanë, kur të pytni për atë qka nuk e dini, ikni. I thanë të pranishmit, qysh ikët o prisi muslimanëve? Tha, ikja bëhet duke thanë, Allahu e di më mirë. Sa letë o lezër, sa letë o njëri me kure vetë dikush diçka dhe zdi dhe të sëri valla. A mune diga është me thonë, që i rëllas e di, për nuk e di. Që të da shumë lezër nga ulemat të tjeri, imam Maliku. Diri se kanë thonë talejbët e veta, meja pas numru, imam Maliku, të sëherë thonë te, nuk e di, kishmi bo vëllime, nuk e di, erdhe veti filani nuk e di. Ka nërë njës pi Sirije, pi Shamit, pi Maghribit, pi Spanje, popullit me dvet, ka thonë, të shkodë thuj popullit tanë se di ke imam Maliku. E kështë më dhashoj me lejnë Allahu të bare kjo e tale. Pra, ka thonë Aliju radhiallahu anhu, kur zdini, ikni. Qysh me ik? Ikni të thonë Allahu e din më mirë. Allahu e din më mirë. Ka arë nga Abdullah ibn Umair radhiallahu anhu, transmetimin që e kanë dhirë imam Ed-Darimiu dhe ibn Abdul Barri dhe El-Khatibi në El-Faqih o El-Mutafaqih, se Abdullah ibn Umair në ka pyti njëri për një meselë. Edhe i ka thonë Abdullah ibn Umair, unë nuk di për këta, s'kam ilm. Unë nuk di, Abdullah ibn Umair radiallahu anhu, i cili njëri dhe zërë numrohet nga fukahat, ulemat e sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Nuk i di, ka thonë. Ka thonë, mas i ka shkue, kë njëri, ka thonë Abdullah ibn Umair, do më thonë të pranishmeve. Ka thonë, shumë mirë fola, sa mirë foli Abdullah ibn Umair, për vetën e vetë. Ka thonë, u pytë për diçka, nuk di, ti tha nuk e di. Sa letë e kanë kalu dhe zë këta. Pse, e dim se, thot, i bënkaj e me gjëzije, sa ma shumë që madhnohet feja, njëri tutët me full. Sa e me e vogël, që është, abo,
njeri vëzër e zmadhon një mjeshtrik saj bote. Me ta arti një mjeshtër, me ta regulue makinën e teshave, apo, me të thonë ti diqka, hajde një 5 minuta, unë s'jam, regulloj e ti qka dhu, unë se prejke, vëllë. Makineve teshave, makinë teshave, apo, shporetin se prejkna, pse, në që ti, ndërko që sa prej gjërave ne i volosim ne mëntë Allahu të bare kjo e tjara. Gjithashtu dhe zër, ka arë nga Obejd ibn Gjurejgji, i cili thot, unë kam prezentu në Mekke në mezhliset e Abdullah ibn Omerit. Allah në mësot me shku në Mekke dhe Medine, ja Rabbal Alamin. Dhe thot, kam prezentu në mezhliset e ibn Abbasit, radiallahu anë. Thot, fema ja kulu ibn Umar fima ju se la ilmeli, ektharo mimma juftibi. Thot, Abdullah ibn Omeri, shumicet e rasëve kër u pëtë këtë dhe kësë rivëllë. Abdullah ibn Omeri, dhe mezhliset, dhe unë ishate Abdullah ibn Omeri. Mezhliset e tina, thot, ma shumë thoi kësë di, se sa e di. Kush? Abdullah ibn Omeri, radiallahu anë shokit për nga Omerit, alejhi salatu e selam. Gjithashtu dhe zër, ka ardhë të njajshme me talakin, se ka të rësvetue Muawije ibn Ebi Ajash el Ansari, se ka qenë i ullur me Abdullah ibn Zubejrin, edhe Asim të birin e Omer ibn Khattabi. Thot, dhe ka ardhë Muhammed ibn Ijas ibn Bukejr. Thot, edhe i kanë thanë, këtu një njëri do me pyt për një talak. Do me pyt për një talak, nga se kjo dhe talak ka qenë gjë e shpeshtuar, nga se njerëzit mas shumë diçka shka kanë me gratit veta, kanë punë, e ka shlu, e ka se ka shlu, e kështu mëra. Thot, ka arë njëri, do me pyjt këtu, e ka shlu grujnë e vetë tre herë, para se me hi me ta me u vetëmue. I ka thanë, tu dyve, qëfar me ndoni ju dy? I ka thanë, Abdullah ibn Zubejri, ka thanë, ne nuk mundemi këtu me folë. Nuk e dim që shqivje, kur njeri, ala pa e prej grujnë e vetë, sa vetëmu, ala se ka prej grujnë e vetë, ala pa u prek, i ka thonë talak, tre herë. Që shqivje, nuk e dinat shqivje. Pra, a këthejet mehri, as këthejet mehri, a e ka shlu, a logaritës e ka shlu, ala se ka sësh vetëmu me ta. I ka thonë Abdullah ibn Zubejri, ka thonë, po shkote Abdullah ibn Abbasi dhe Ebi Hurejra, ato ta regulojnë këtë punë. Pastaj, thotë, i thash Abdullah ibn Zubejri, ka thonë, shko i kite Aisha. Shko se kanë shku ata me folë diçka me Aisha, më konsultu me Aisha radiallahu anha. Pyti ata të përgjigjen. Dhe shiko dhe zër, sa e njofsh me ta ata o konë. Shko se aje për të fa. Kjo alim më konë dhe zër, Abdullah ibn Zubejri, alim, sahabi. Ka thonë, jo, nuk e di këtë punë, shko. Apo, andaj thotë ibn Hazmi rahimahullah, se numri ma i madh i muftive të sahabët, a dini sa kam ri? Numri ma i madh, Ibn Hazmi i ka numruë sahabit, të se janë gonë 120.000, apo 140.000, apo 114.000, varësisht për transmitimeve, a e dini numri muftive sa kam ri? Veç Macedonia ka ma shumë mufti se sa ka bo sahabët. E me dalë në Gjibrina, në Kosovë, ne se në Shkup ka pak ma tepër, po volmi kështu globalisht. A dini sa ka? 30 mufti, këtë sahabit dhe zërë. 30 mifti i kanë pas ata që janë konton jofshëm. Shko të kita jetë fetfajen. Tena o dhe zërveç që du pari, sa janë? Facebook ti, sa mifti i ki? Në Facebook, sa mifti i ki? O dhe zë kjo bela, vallaj. 30 mifti i këtë sahabët. Na, 30 veta, 40 mifti. Kjo nuk ka normal, o dhe zërë. Vallaj nuk ka normal. Qëshu mbana ta mufti? Qëshu mbana ta me folnejmën zote gjellë gjellë alo? Ka thonë, shko të këto dy, këta ta krymë punën. Ka shku të këta dy, edhe ka gjithë Abdullah ibn Abbasin, edhe Ebi Hurejra. Fa kal ibn Abbasli Ebi Hurejra, shkullet, ka thonë ibn Abbasi, Eba Hurejras. Ka thonë, eftihi ja Eba Hurejra, fa ka gjëhet ke muadile. Ka thonë ibn Abbasi, o Eba Hurejra, kjo për ty jo, e nga të ru me koka. Kush lezër? Abdullah ibn Abbasi, a i cilje ka ditë Kur'anin ma mirë se kitë sahabët e për nga mërit a.s. me duane për nga mërit a.s. Ka thonë, o e bora kjo për ty jo, se kjo e nga të rumë, ka thonë, ty të ka arë kjo. I ka thonë Abdullah, pasa e buhrejra, ka thonë, el wahidetu të binuha, u e thalit e të harrimu, hatë të tenki haze u gjen nga ira. E dhe tash para se me dëgjuju përgjigjen e buhrejras, me artimet vetë dikush, me thonë, njëri ka boni qa, e ka thonë mehrin, Ala s'ka një me grënë e vetë. Ala pashkue i ka thonë e shlu me ije. Tre herë. Qa du të mi bo? E qa du me bo këtë rast? Ibn Abbas i ka thonë, e bore, për ty jo kjo. E për ty jo.
a na ka ndodhe zërë na njetë mi thonë dikujt, oti, kjo për tia. Po na, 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 ne e na vend, keq me thonë, po hoqën apë kjo. So me për mu kjo. Na nuk, na, nuk, kjo nuk ka për mu e. A këto vëzë janë konë hoxalar të hoxalarve. Shka ma hoxalar se këta. Për mi këta, diku shodhe zërë, veç për nga me sëra. Për mi këta, veç Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Shka për mi këta, kur kush. Për veç Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, o e borë, era, kjo në për tyje. Qaj ka thonë? Ka thonë, shiko. Ka thonë, me të parën e ka botë talak. Me të tretën e ka prej këtë punë, se ne marton këtë gruje pa u martuje me dikën tjetër. Pra me të lafin e parë e shlume se ka gruje. Me të tretën që ka thonë tre herë, ka thonë me të tretën se ka më gruje. Po du të me shlu, du të me martuje dikën tjetër kanë, nëse donë me, nëse donë me e këthije. Gjithashtu vëzër, ka arë nga Ebi Elminhel, thot e kumpyt El Bera ibn Azib, radiallahu anë, shokin për nga Merit a.s. për sërfin. Sërfin, vëzër, është shkëmbimi të holave me njëra tjetërën. Por që e më në kohë, ka qenë shkëmbimi i arit me dirhem, apo dirhemit me do një monedh tjetër, e kështu më ratë. E ka pyt, ka thonë, që shok jo punë, më ndru monedhat njëra me tjetërën? I ka thonë, sel Zejd ibn Arqam, fa hu a'lem. Ka thonë, shko pyt e Zejd ibn Arqamin. Ka thonë, a e di më mirë. Sahabia, për nga më berit sëllam. Ka thonë, shko pyt e atë, sa e din më mirë. Fe se el të Zejden, fe kale sel il bera. Shkova të Zejdi, edhe i thash, më ka qu të ti me ardhë. Ka thonë, jo vetë atë, sa i më mirë e di. Këto vëzër, të dy të kanë ditë, po e hekim barën. Shkova të ketë, shkova të, shkova të ketë. Të na, di shusho, mëse vetë ketë. Të ata o konë, shkova të ketë. Heke barën. Të na, mëse vetë ketë. Kjo provozër se është problem zemrash. Problem zemrës dhe nefësish. Të regonë Abdurrahman, thot, kanë nëzanë dhe kanë pa në këtë gjami, prej shokëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, 120 sahabi. I kanë pa 120 sahabi. Vëzër, menoj grumull, që të një grumull të madhë, asë një anë i pëtyre, dhe bon, nuk është të abinë, këtë sahabi, 120. Thotë, të gjithë ishin shokë të Muhamedit sallallahu aleyhi sallem, thotë, asë njeri prej tëre nuk kishte qef me kalzu dë një hadith, apo me folë në dispozita të Zotit Gjelle Gjelalu, kur pytej, vetëm se i thënë të vlajt vetë, folëti. 120. E kanë sill njërin, shko të ki. Shko të ki, nësa ka në transmitime, kthehet e i pari. I kanë 119, apet, i pari që i ka thonë, shko të ki. I ka sill 120 vetë, apse, asë njënis ka dosh me folë. Pse, o lezër, se bëhet fjallë për fe. Kaqë, veç se bëhet fjallë për Allahun të bareke, vëtjala. Gjithashtu lezër, ka ardhë nga Ebi Ishaq, që ka transmitue Ibn Abdul Berri në libën e ti Gjemiu Bejanil Ilm, thot, unë thot, hyja në gjami, thot, dhe i shifësha njerëzit si pytnin për fe. Thot, e gjenja njerijun duke bo një fetfa, duke lip një fetfa. E i dhëshin, shkote qaj mezlis, shkote qaj mezlis në gjamit për nga mberi së vëllë sëllim. Shkote, bana thonë, shkote pak manatin, shkote ma atje, ekshtu më radhë, thot, deri sa përfundon të njeriju të Saidit Musejibi. Edhe kret këta vëzër, për çfarë i thoni shkota, shkota ky? Kerahiyet e lil fetua. S'doni me dhonë fetua. Nuk doni me dhonë fetua në emën të Allahu të bare kjo e tjala. Pyt Shabijun i kanë thanë, qysh veproni ju kur pytni për fetua? Ka thanë, alel khabiri wa qaët. Kane i dhasu ilë rëgjul kali sahibihi eftihim. Fela je zalu hatta jërgja ilë lë ewel. Tha, i thonin, shko të a i cilë jo mëjdishmi. E sillnin njëri ju shkotë a i shkotë të ky, shkotë a i shkotë të ky, dhe sa këthej prap të i pari. Dhe sa këthej prap të ki pari. Thot Muhammed ibnul Munkedir, pre djetarve të mdhejtë muslimaneve, thot, vëdhenin e këtjo dhe, ka thonë, djetari futët në mes Allahut dhe robëve të Zotit. Letë shikoje që është del a e pështon kryne vetë. Alimi hinë mes, mes Allahut edhe robit. Robi e vetë. Thot, që shokët e Zoti, hinë djetarin mes. Thot, Zoti që shtu ka thonë. I thot, Abë Muhammedin më në këtër. E në të këshirë është ashtë ki djetarin që shja banë me Zotin. Pra, kur ty e vetë, kur ty vjen të diku që du, që shokë jo hoqë? Pra, Muhammedin më këtër thot, e ta shoqën e ta këshirë me Allahin që drejton. A dhe që kjo Allah nuk ka e gare. Kjo nuk ka e gare, na, që shtë kina me dalë nesër për para Zoti Gjellë Gjellalu. Dhe sot njerëzit që ditë kër i thue, nuk e di, nuk e të punë, së dihet, na, na kena menu, qka ki menu e? Ski shi nevoj, qka me menu e? Se na nuk i di na gjëra që shmenoj njerëzit. Apo, i thu dikujt, ne e me nabin, thot,
O që që di aftë këmë vetë. O prej, Allah, në shtë di mujë kime prit. Di vjetë kime prit. Pse? Sepse, o vëzër, kjo punë shumë, punë rëzikshme. Për ati cili përgatit me dolë për Zotit. A nëse avish për Facebook, a e mesele, mesele tjetër. Thotë Sufjan ibn Ujejne, djetarë për djetarëve të mëdhajt të muslimanëve, grada ma e lartë se Imam Ahmedit. Thotë, e kum dëgjuar Ejube Sekhtajanin, duke thanë, s'ka njerëzi më të guximshëm në fetfa, se sa njerëzit të cilët, ha, kanë mas pa këti dije, se si djetarët kanë polimizu. Pro ka thonë, unë i kumpa njërëzit që mas shumë dhjabin fetfa, ata shka se di në djetarë që kanë thonë. A kur e shef njëri ju këshemull, që kanë thonë Hanefit, që kanë thonë Malikit, që kanë thonë Shafiit, që kanë thonë Hanbelit, që kanë thonë Dhahirit, Ibn Hazmi, Daud e Dhahiri e kështu më ratë, që kanë thonë të generatë pas generatë, kur e shaki këtë grumbull, që atë thotë, ka thonë, problem është kjo mund, se shumë kanë ardhë mendjet të mdoja këtu, qësh më ju përziju në këtu, ka që, Kaslet, thot Suhnun ibn Sa'id, djetarve të mdhej të Malikive, thot, nuk ka njërëz më të guzim shumë në fetfa, se sa ata që mas pak t'i kanë, dije. Ka thot, e gjenë njëriun i cili, vesh një kapitull të ilmit e di, menon se kitë hak ju kam ledhë qëtë kapitull. Suhnun ibn Sa'id, prej Malikive të mdhej, ka një mesejle e di, kujton që kitë feja që t'i silët, nuk ka kitë feja që t'i. Kurani ka 114 sure mbi 6000 ajete. Nga pejgamberi sa transmetohen me qindra mia hadithe, diku mbi 20000 janë sakta nga Muhamedi alayhi salatu vesselam. Po kët shpallë vëzër, kur e merr dhe e zbërthel dhe i nxjerr dispozita dhe dobi dhe urtësi dhe qëllime shariatike, sa del vëzër, del kjo çka njihet në botën e Islamit se ilmi vëzër s'ka fund. Pastaj ka thënë, për vetin e vet, ka thënë un Suhnuni ibn Sa'id, për me alikive të mdhej, thot, unë ka mundësi në një mesele, apo në disa mesele, i dije nga 8 imam të muslimanëve, se qëfar kanë thanë në atë mesele. O që unë vetë dikush një mesele. Thot edhe unë i di 8 imam, a si e kanë komentu ata, një ka një. Ka thanë, mirë po, dietari nuk duhet të ngutët me gjevap. Zban me dhanë gjevapin shpet, zban me dhanë përgjigjen shpet. Ka thonë deri se ta zgjej dhe mirë cila është ma e nga ta dhe ma e afërta me të vërtetën. Ka thonë felima ulemu ala hapsil gjevap. Ka thonë pse njërzit mu më qërtojnë kur nuk jap gjevap. Pra ka dash me thonë nuk jam unë e kur abstenoj që sem dhe dit. Unë e di edhe tatë imama e di se tatë imama vëzër në atë vakt a konë shumë. Se do mëna e din shemull që ka thonë imam Maliku. Në fjej, disa prej sahabeve. Dhe ta, ato janë tituj. Kër i ka dit këtë këto, faktikisht ka dit këtë kretë ilmin shka ka ardhë. Ka thonë mirë po, pse më qërtoj njëzit kër nuk jap gjevab? Se nuk e kam për i gjehlit. Po pse nuk pedi për këtë kësajna, cila është ma e sërë. Gjithashtu ka thonë një dit për ditve, ka thonë inna lillah, ma është kal mufti vel hakim. Pra sikur kur thejmë na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pra kur vdes dikush. Kjo e ka thonë për diçka tjetër. Ka thonë ta hllaut jemi dhe ta kena më këthije. Sa i miruar është muftiju dhe ajë që gjikon. Ha ene dhe ju të allemu minni të dërabu bihër rëkab. Ka thonë shiko. Ha ene dhe ju të allemu minni. Ka thonë për mu njëzit i mësojnë meselet e fejes. Ka thonë për të cilat mesele prehen qafët. Dhe lejohën organet intime. Njëzit e menojnë letë, dhe zë. Njëzit e menojnë letë. Po folve, thotë folë. Po që me folë dhe ti të vetë për gjakë. Qa me volë dhe ti të vetë për nderën e njëri? Qa me volë dikuri të vetë për qafën e dikujna? Qysh ja lejon dikuj qafën e dikujna? A ban me ja leju qafën dikujna? Shiko që ka thonë, ka thonë muë, pidojnë me morë për muë e diqka, shka prajët qafa. Ka thonë, apo lejohet organi intim? Apo, ti përshemë vëzër, njëri ju menon se sa shkleto. Përshemë vëzër, janë një mesele. Imam Ahmedi që ka përmenim në Recep el Hanbeli në Tabakat el Hanabile, apo Dhejl el Tabakat, ka thënë Imam Ahmedi 9 vjet e ka mësue meselën e ciklit mujor të gruas dhe leonikës. 9 vjet. 9 vjet vetë njëri rritet i madh. Apo po, klasa 2 3. 9 vjet njëri për 9 vjet e sot, shkollën e mesme, fakultetin dhe një magjistër. Apo 9 vjet nuk janë pak. 9 vjet dhe kush Imam Ahmedi thotë për 9 vite e përsosa ciklin menstrual të gruas. E mirë dikush thotë a i ba, do talën, thot, po abe, menstruacione. Menstruacione, ajde ja fetva. Vjen, thot, mu ka së regulue. A mu falë, a mu s'mu falë?
Mi thon falu, qysh mi falu, mu falu me gjak. Haram e ka mu falu, kur ka gjak. Mi thon mos u fal, ajo ka mundësia pastruhe. Qysh i thu, më leje një namaz, kur ajo e pasër, qysh. E qka me bo, hoqo, po qëta e ka posiklet ki, qëta e ka posiklet. E për kjo e para, e dyta. Dve, dikush thot, hoqo, a u ka pastru, gre ema, su ka pastru. Për intimitet. E, qka mi thon ti? Mardhonja intime, vlezër, me grujen, kur i ka menstruacionet o malkim. Malkim. Mon krishtar të bojnë ata. Ti me bo mardhonja intime me grujen, kur e ka ciklin mujor. E mirë, kur e dim na, kur i ka kursi ka kalu, pa për që to këto, jetë e u ka shku për shket mesele. Tasha, a mi thon, u ka kry, as u ka kry. Apo, e shpesher, shikove zë, kjo i ka ndodhë për nga merit, a.s. Ka arë një gruje, i ka thonë, ja Rasulullah, të pyti diqka për këtë mesele. E dhe zëmi ka bo me i sharet. Që është mesele intime. Edhe ajo, se ka kuptu? E nësëm ka thonë, subhanallah, hinë të grujeme. Tash, hinë se bonë pun grave, hinë të grujeme, të kalzonë ajo. E tash, dhe zërë, shikoj me Mahmedi 9 vjetë, meselja e kujna? Kur gjaki pastrohet, kur s'pastrohet, kur është rregullim, kur s'është rregullim, kur ban më fal, kur s'ban më fal? Këtë kjo e le gruaja 7 ditë si agjeron. Edhe tash thot, e teta o xho, do më mëzon, do më mëzon. Çi 7 ditë ja e zon as e zon. Do më agjeru, do më agjeru. Shkon umre, ata vaj umre, mos ta vaj umre. M'kazon haç, m'kazon, ti nuk kanë letë vëllazër. Nuk kanë letë, çka ka thon Sehnun ibn Said ka thon shkon çafa. Shkon, ka thon prekat organi me fetva tema, me leje tema. Sepse vëzë nese për Allahu që i thot, po ti pse i thave këtina banë mardhanje kur aja ka pos ciklin? Pse i thave falu kjo akon me cikl? Ka pos rregullim. E kështu më radhë prej, gjerët e njohura. Ka thonë vë tuk, këtë dobi il hukuk. Ka thonë dhe me fetfate tona, merën hakët e njerëzve. Ti thu dikuj që të pare të takojnë ti, që të ti. Musë më kanë qështu? Vinë njerëzit për labë. O gjatë do jena për labë, jena bashkëpuntorëna, jena aksioner. Dojna mu da, qysh mi da parët, atë këtina, atë nu, sa më takojnë? E njëzë e shumë, ale ma shpesë që se s'këna vakt. Po omë t'i mëzani në akirat, në ngrejmë për qafe. Pse? Po pse ja dhove këti 500 euro ma shumë se këti? A këtina e nkonë. Për këtë asy e thapin nga mërë a.s. Kur vini ju mu gjiku të une, une gjikoj qysh e shopi për jashtë. Ka thonë, kush do që ditë dishka dhe një fakt, edhe e fshe, ta dije se me zarë me pagun. Me zarë me pagun. Por për këtë asyllë dhe zërë gjithë thmonë njëri ju të këtë jepë shfetfa që ka i dhu. Shërë unë jam të të adhanë fetfaan, që ishë jam të një ti të folë. Shka do që sa që shtu që shpëthu ti, ta Allah e pagun ti, unë së marë qafë kur gjo. A dhe kanë thanë djetarët se muftia jetë fetfa më shartë të shpjegimit. Që ishë shpjartë të shpjegimit? Që ishë shartë të shpjegimit? Por shemë ti i dhuë, ti i vendi kushtot, o gjë unë e kam që ka që pasuri. Sa më takon me dhanë zeqat? A ti janë për shumë, i kam 10.000 euro. Ti thunë, basë nësi ki 10.000 euro, i ki që ka të zëqatë. Qëka nësi ka posë 20.000, në qaftatia, unë e ka një marë qafa. Unë i avetva për 10.000, saj për 10.000 më ka vetë. E nësi ka posë 100.000, a i përgjithë, jo hune. Që ka thënë? Ka thënë me fjallë të tona, ka thënë, ndahën hakët. Ka thënë, emma kun të anë hadha ganijen. Shikove zë Suhnun, Ibn Sa'id, primir malikive, të mdojtë të muslimalve. Farë ka thënë? Ka thënë, e që kam shtini mund këtë lugë. Shka mu dashtu në me i këtu. Me hi ati ku prejë në qafat me fetfa, ku bohët një qa e prishën disa hake, e jepën disa hake. Shka hi në këtë punë. Këtë kjo dhe zë për frikës Allahu subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Thot Ebu Uthman al-Haddad, thot el-Qadhi Ejseru me themen ve akrabu li salamet min faqi. Ka than Ebu Uthman al-Haddad, shka të shmëdu Ibn Abdul Barri në librin e tina. Ka thonë, a i cilë o gjikac gjunajn e ka më të letë. Ka thonë dhe më letë shpëton. Se sa, djetari cilin djerë dispozita. Pse? Ka thonë, sepse gjikac i prit e shtynë seancën. Thotë prit, mas diave këna me këshirë këtë punë. Dhe në gjikac islamu dhe zër, lejohet, vjen një rast, thotë mirë, këna me këshirë këta. Një herë pëzullojna, desa të më ledhin fakte. Shkoni veta, një që në gjallarë, thotë që shtu jepa që këtë mesele, më vënë e merë vendimin. Ka thonë sa i përket hoqës, ka thonë ati ja lipin ati për ati. A ki pa vjen njëri, thotë, bema tash më duhet mu fetfaj, hoqë. Tash më duhet, thotë muhe. E ti tash që shdo dhimi, ma Maliku, kër i kanë arë pi largë, pi Irakit, prej Maghribit, i kanë thonë, bema fetfaj se unë ka më këthije. Edhe, kër që ka thonë, ato talebë kanë ku ka thonë, oh, pse vëm pi maltreton njerëzit, pin çosh dunjën e kor, jep ja vetvon. Ka thonë, unë nesër lexoj, mësoj, studioj, edhe e shoh një hadith ndryshe. Ku ta gjeni unë këtë ka thonë?
Kur a shkon në Irak talibi, unë më thon, "Oj, oj, hac këtu, a dikut po ta thon ashtu? Gabim ashtu." Soç ashtu. Ka thon, "Ku ti libi unë këto?" Por sa kur i ka pa do nxënsat e vet të shkruajt, ka thon, "Mos shkruani, mos shkruani." Se ka mësani ka thon, "Ju tham fshini." Këto nuk e kanë pasur vëllezër derd se ai thot dikush në Facebook, an Twitter, an Instagram, po jo kështu i bë. Kjo fe, vëllezër, kjo din. Dut me bë hesap me dal para Zotit, xhelle xhelalu. Për para Zotit edhe me dhon që va për zdo shkrujnë, qka? Që e këna thane lusë me Allah, në që Allah të në falë, ja rëbë bële alemin. Gjithashtë dhe zërë, ka ardhë nga Kasim ibn Muhammed, për djetarve të mdhej të muslimanve, ka thanë që të jeton njëri ju ignorant dhe i padishëm, pasi që e din hakin e Allahut për veti, ka thanë shumë ma e khajri se sa me folë për atë qka zdi. Thot Kasim ibn Muhammed, ka thanë me dit njëri veç farzin e vetë qka e ka, qka e ki hak, mu falë, ma gjëru, abo, ka thanë dhe mësme hinë ketë ku jepët, fetfa për Allahun xhelel xhelaluhu, ka dhënë më hajri për ta. Nuk e kanë preferuar vëzhgim me inë në kapitullin e fetfave. Ka arga Musa ibn Ali se kanë pyet Ibn Shihab az-Zuhriun. Shihab az-Zuhriu vëzhgim kanë thënë për këtë njerëz, ka qenë dietar që kur akon aj kur kus ka fol. Çfarë i dishim që ka qenë? Çfarë i dishim vëllai? Kur akon në mezhlis asnjëri s'ka fol pranë të tina. Nga lartësia që ka pas në dije. Ka thënë ما سمعت فيه بشيء فيه بشيء وما نزل بنا وما انا بقائل فيه شيئا. E kam pyet dikush një pyetje. Ka thon këshire. Ka thon në këtë meselë çka i tu vet ti s'kam dëgju kur gjë. E ka për qëllim s'kam dëgju në hadith as sahabi as tabin nuk foli. Pastaj ka thon. E as nuk na ka zbrit neve kjo diçka. Nuk e kemi pa kët rast. Ka thon dhe nuk jam të thon kur gjë. I Zuhri ju vëzër që më pranit ti s'kan fol njerëzit prej hejbetit alimi që ka e ka pas. E ka vet njerë ka thonë këshyre, as nuk e di, as kam një dishka, s'kam një njajshme, pi mu kur gjo s'kije. E ka këthi vëzër pytësim, se ma mire e këthem pytësin se me shtiftirë në gjenem. Allah na falë, ja rabbel alemi. Gjithashtë dhe ka orë nga Ameshi, thot e kam dëgjuar Ibrahimin në Khaiju, djetarë për djetarë të mdhejtë të muslimanëve, thot se kur nuk flisten nga mendja e vetë. Çka e kanë përcjellëse kur thonë të partë nuk flisten nga mendja e vet, ose ka thon Zoti në Kur'an, ose ka thon e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke thon kështu, apo na ka transmetuar kështu, apo al-maharat sone ai jep këtë pyetje me këtë fetva, kur vet nuk jep këtë fetva. Kur vet nuk jep këtë fetva. Thot Qatadeja, thot që 30 vjet Allah me mendëmia kur gjons kam thon. Që 30 vjet. Transmetim tjetër 40 vjetë, rësbeton imam darimi ju. Ka ta dhe vëzë logaritë prej djetarë e mufesirave të Kur'anit. Ka thonë që 30 vjetë, rësbetim 40 vjetë, e ndë një fjarë, se këmë thonë, pra, une po thamë. Jo, Kur'an, hadith, rësbetim, aj alimi, kjo alimi vetë, apo, asë njerës ka thonë, pëse vëzër, atë hup hejbeti kërë thu ka thonë aj? Jo, o, ma selam se këtu s'ka, ma sigur sa, ka thonë kjo alimi, ka thonë kjo djetari. Ka thonë Ebu Hanifja, pse me e morë në qafë kura e ka morë në qafë? Pse une me e barë një barë kur Maliku e ka morë atë barë? Pse ti me e morë një barë kur Ahmedi e ka morë atë barë? Pse me e morë atë barë? Shko ti e gjenë djetarët e muslimarë kur flasin të hadithë. Thotë, transmiton Bukhariu. Përshemull, ai thotë, ka rase, përshemull, një hadith. Përshemull, ja, shpirti sëj që i të da. Shka thotë, e, Bukhariu leje. Aje ka morë në qafë këtë. Aje ka... Në barën e vetë këtë mesele. E kanë pytë Ata ibn Ebi Rabah për një mesele, ka thonë nuk e di. I kanë thonë, po thuj diçka për të i vetë, falë diçka. Një po, falë e thoj, me lafët e tua diçka. Apo, ka thonë, unë në vjenë marë për Allahot, që në tokën e Zotit, me mend të mija dikush me punua. Ka thonë, unë në vjenë marë për Allahot, në tokën e Allahot, me mendimin tem, dikush me murë për fe. Kjo dinë, o dhe zë. Kjo tokë e kujna, a është Allah. E qish më në në tokë të Allahit me mendemija? Ja, duhet me ligjin Allah. Duhet me ligjin Allah, sepse tokë është Allah. A mundë në shpiti huj, dikush më po kujdestar, a më në thutit dikush i jesë shporejtën ka qëtëra onë njërë. Edhe mësëm, hajte në qatë vakë shabë venë, hajte më arët. Qatë thotë? O inë qatë, kjo është me e kur duve hi unë pse, së shpia eme. Shembull Allahut është më i madh dhe më i lartë. Në tokë të Allahut, çiko çka ka thënë, ka thënë vallahi më vjen marrën tokë të Allahut, më mor për fe mendja ime.
mendimet e mira. E kanë bëjt Kasimin e Muhammed prej djetarëve të malikive për një mesele të sinë e kanë zirë imam Darimiu, ka thanë, Wallahi, ka thanë, ma na'lemu kulle ma të s'elune anë. Ka thanë, Wallahi, ju për gabim për menoni, na nuk i dina këtë cena që ka pivet një ju. Ka thanë, si kur ti dinim, nuk u afshehim. Ka thanë, dhe nuk e kemi halal me efshe. Wallahi, nuk e di, ka thanë. Shiko dhe zërë, djetar, imami, ka thanë. Ka thanë, Wallahi, na, ju gabim për menoni për neve, na nuk i dina këtë cena që ka... Çka te na vëzë është kjo një gabim, te na shpesh bëhet kjo gabim. Mendojnë se si hoxha këti ti. Së dekë, apo ato çuditë, së dekë çka po. Apo, po nuk e dekë për çka do të thonë. Çka do të thonë me edit krejt? Kush i di krejt o vëzë? Kush i di krejt? Nuk ka njeri që i di krejt. Apo, na realisht njeriu mëson dhe vazhdimisht e mëson vejen Allahu te bareke ve teala. E kanë pyet Kasim ibn Muhammed për një mesere, ka thonë matrani ila hadhihi al-mashura wa ma ana minha. Fishej, ka thonë, unë shka kam zorën e, ka thonë, me folën këtë mesele. Ha, që kam zorën e me folën këtë mesele. Gjithashtu dhe zërë, ka dashë me thanë që, a i cili, enë lëvali, idha shawarahu, men indahu vishej imnë l'ilm, fëlluajgjib alehi, enje shtehide. Ka thonë, është për qëllim se, duhet të bëhet konsultim, dë vetën në jezit të tjerë, dhe të merët një vendim i caktuar. Dikush prej të pranishmeve i ka thonë, o Eba Muhammed, ka thonë, a nuk ko keq për tyje, a nuk qëmë tonë tyje, që dikush me dvejt për diçka për këtë fe, ha, felaju zënde ke minhu e ilmu vë la farat, e ti asë një gjevaf shepë dhe nuk ja zhjit problemin, shiko vëzër, ka thonë, a nuk ko marre, a nuk qëmë tonë kjo ty, me arë njës me dvejti me thonë, nuk i di, vëlla, qka kam zorën me folë për këtë punë, i ka thonë, au ilmun wala makhraj fa qala lahu al-qasim wa amma dhalik qadan bab sabu menon kso qadan sabu menon kso qadan qalan li annaka ibn imamay hudan ibn abi bakr wa umar qala yaqulu lahu al-qasim aqbahu min dhalika inda man aqala an illah an aqula bi ghayri ilm aw akhudha an ghayri thiqa i kan than as anukot tur per ty mos mu pergjigja qadan ti je djali i dy njerzve imama pra ti ije babe babgjysh imama i kije. Qysh mund është ti mos me fol, edhe mi tha njëri ktheu. Ka thon, at ka zë diçka më e keqe. Se si kjo është ka po thut ti se po amarrën mos me fol, ka thon çet ka zë diçka çka më e keqe. Ka thon ai i cili e njeh Allahun. A nuk ka marrë, a nuk ka keq me fol pa ilmë? Ka thon ti po më thuhune, marrë ko ka marr dikush, e unë mi thon valla se di, ktheu. Ka thon jo, ma marrë diçka. Ma marrë ka thon ani njëri i cili e njeh Allahun. Edhe vendi kush e vet e kis ka gjevab edhe përgjiz me mend të veta çka ama marrë çka ama marrë pastaj ka thon au akhudha an ghayri thiqa ka thon se si ka mundsi unë me marr pi diku çka s'është i besueshëm si ka mundsi me marr pi diku çka s'është i besueshëm thot Selm ibn Junada thot na ka treguar ibn Idrisi nga Aja Itina thot ka ndal prej te Ibrahim ibn Khaiu Ibrahim ibn Khaiu dhe zëllogarit për djetarëve të mbajt të muslimanëve medhebi imam Ebu Hanifës rahimahullah është ndërtuar shumë mbi atë që kam suar nga Ibrahim al-Nakhaiu. Thot e kam takuar Hammadin edhe kjo ka qemri djetarve të mdhejtë muslimanve. Thot fe hammeleni themanjet e buabin mesail fe se eltuhu fe e gjebeni an arba ve të rake arba. Thot e pyta për tët mesele, katër u përgjith, katër ila, katër u përgjith, katër ila. Këta, katër u ka përgjith, katër i kalon. Qësh i kalon, dhe ka thonë, qëta se di, qëta nuk e di, qëta nuk e di, qëta, qëta katër tjera qëpë gjëvapin. Kjo ka qëllë dhe për frikës Allahu të bareke, u e tjala. Thot, imam Darimiu, thot, dhe e kanë pyjt dikush prej njerëzve Ibrahim e Nekhaijun, thot, dhe së të mamë duke e ba pyjtjen, thot, shihej në ftyrën e Ibrahimit e Nekhaijut, thot, urrejtja dhe bezdia. Pse se rano vëzhon me vetë për fe. Rano është me vetë për fe. E ti më jallon gjevabin. Ai shkon punon me atë mesele. Shkon punon me atë me ndërton fejë mbi ata. E pastaj ti e merr, ka mundsi ngatron, ka ndron gjëra 4-50 vjet sundel bi asojla. 4-50 vjet sundel, sunë rregullon me ata. Duke kanë dhënë dietarët duke e parë të ran përgjigjen për Allahun te bareke ve teala. Thot Omar ibn Ebi Zaida, thot nuk kam par dikan që mas shumë ti thonte
kur pyetej nuk e di se sa Shaabiu. Shaabiu çikë dhe ç'ki Shaabiu? A di çfarë njeriu ka që i ka thon mas shumë ti thot Omar ibn Abi Zaid s'kum pa njeri që vazhdimisht do këse di se di. Ç'ki Shaabiu dhe zër ka thon çat ilmin që ka kam harruane me bë dikush me pas shkruajt i shkon alimi vendit vet. Ilmin që ka kam harruane, e kam harruan ata. Ka thon çat pjesë që ka kam harru, ta kish mor dikush ish mo alim. Po sa ka harru kjo dhe sa di. Me gjitha ta thot kur mas shumë diskon pa njeri. Që të sarë që e veç dhe ke nuk e di. Nuk e? Nuk e di. Ka arë nga Gjafer ibn Ijes thot i thash Said ibn Gjubejrit male ke le të kulu fit talak i shejen. I kanë thonë pësës për jep fit fan talak hiq. Talak e dhe shumë interesant. Në talak, kjo është fit për ulemat e zamanit ton. Talak të parë të muslimane shumë janë tut me dhonë fit fan. Apo, të na, po, po, sa problem. A e kish lua, e shluma, sa e shluma. Pse? Se talak dhe zhe prish familjen. E ki gruja, po nuk e ki. Kjo e para, e dyta. Me pas fmi, kujti takojnë fmi. Si rritën ata fmi. Dhe kjo dhe zhe vazhdimi, këto mu nëmë përru shtesa, veç e ngarkon kjo, veç e ngarkon. Ma shumë, e kështu më ratë. Shiko dhe zhe i kanë thonë Said ibn Gjubejrit. Said ibn Gjubejrit. 500 sahabi ka taku. 500 sahabe i ka pa me si të vetë, ka fol me to, ka nejt me to. I kanë thanë, në talak, pëse s'pë përgjigjës? Pëse s'pë përgjigjët? Kalë, ma min hushejun illa katë se el të anë, volakini ekrahu en u hille haramen, au u harri me halalen. Ka thanë, vëllaj, asë një pytje që mbahët, une vetëm se për ta kam gjevab, se kam vetë une, kam vetë sahabe ka vetë. Ka thanë, mirë po, unë nuk du me bo halalin haram, e as haramin halal. O jo që zdi, o zdu me fol. Zdu me, që që i du t'i kujtë haram e ki gruen pisat? Halal e ki gruen pisat? Rana, dhe zërë, rana, këtë du me bas. Ejl, thot Humejlim në Abdurrahman, thot li en eruddehu bi ajjihi e habbu i leje min en e te kellefe, lehu ma le a'lem. Ka thonë, ma mire këthaj pytësin, a që ka li pëtë fa. Ka thonë, ma mire këthaj ignorant, se sa une t'hin labirint, në ta ku se di. Pra ma mirë i thamë pyjtë të shko së di. Se sa unë të futëm labirent ku së di. Se kjo vëzë ma e rëzishme se sa me këthi. A i ka me gjithë dikon gjevabin. A i ka me gjithë dikon gjevabin. Thatë Muhammed ibn Sirini ha, i cili sa herë që pyjtej për diçka që kishtë të bëj me intimitetet mes buri dhe grujes, kur nuk përgjigje. Dhe thonë te se ka polemik. Nuk i di. Si ti shbo puna a me burrë dhe gruje, lejohet nuk lejohet, ka një qa, s'ka një qa, e ka prish një qajnë, se ka prish një qajnë, se shpërgjish. Pse o dhe zër, të warru anu e të harruzën, nga friga dhe preventiva, nga friga dhe preventiva që mës të bën halalin haram dhe haramin halal. Thot Shaabiu, thonte, nuk e di është gjysma e dijes. Me thonë nuk e di është gjysma e dijes. Dhe kur e pytnin për diçka, thonte nuk e di. Edhe thonte nuk e di. Edhe dikush ka insistu, o hoq, jep ma gjevabin. Ka thonë, po unë po të baj bebe se se di. Se dikush dhe zbeson, apo thonë, kemi modestije se ka. Apo, e dikush ka insistu të Shaabiu. Ka thonë, o hoq, vetë se kemi përgjig. Ka thonë, po unë e atë bona beja atë, nuk e di, vallaj nuk e di. Dhe njerëzit janë shumë çuditshëm. Pa tjetër do me të nëzirë, që shka thonë, ka dhe vinë të smetimet, e bu Anif e Zraje me Olaj ka insistu një njëri. Vetë se kimi ma dhonë gjevabin. Ka thonë, ti jetu dashme mba mu urë, të kalojsh në gjenet e mu të mgjush poshtë. E bu Anif e kështu i ka thonë. Kur ka insistu një njëri, ka thonë, vetë se kimi ma dhonë fetfajnë. Ka thonë, ishtu dash ti. Ka thonë, ti jetu dashme për muë, unë e të bona ura jote, ti të kalojsh në gjenet, se ti thua atje e vetë a ketë. E unë ku qkoj? E bu Anif e thonë, unë ku qkoj? Ka thonë, wallaj, ka thonë, ju të një nga bo urë neve për në gjenem. Urë, ju kalonin në gjenet, ana të shkojnë ana në gjenem. Gjithashtu dhe zërë ka ardhë nga Ibni Sirini, Muhammed Ibni Sirini, djetar i madhë, për djetarë të partë të muslimane, ka thonë, ma u beli, su il të amma a'lem, o ma le a'lem. Ka thonë, unë nuk mërzitim, a pytëm për diçka që ka kam një uri për ta, apo nuk kam ilm për ta. Ka thonë, nëse e di, ja kalzoj. E nëse nuk e di, tham nuk e di, dhe nuk mërzitim. Sa flade kanë morë këtë punë, vëzër. Me sa flade kanë morë këtë punë. E sot njerëzit i shetë të ngarkum. Du të me ditë kjo vla. Hajde ma shpejt o vla. Qa ma shpejt o vla, me fejnë Allah ma shpejt. Nëse ti e në operacion, e te bodi kanë operaci,
ja ke qil barkun, ja ke qil zemrën, ja ke qil kamën, ja ke qil dorën. A kamën si mi thonë njënë, po bere për një doktor ku shqilojë që ati? O jo, ma mirë për në të prite. O ma mirë për në të desaj. Bere një auto mekanik që tu. Shikosh ka thonë, unë nuk mërzitëm, Allah. Kur s'di, nuk di. Edhe i tham njërë nuk e di. Dhe e liroj. Dhe e liroj. Thot, a ameshi. Thot, ma se mihtu Ibrahim e nëkaj, ja kulu katë halanu ala haram. Thot, a ameshi. Ka thonë, nuk e kam dëgju Ibrahim e nëkajun. Djetari madhë. Ka thonë, kur nuk thëjki halal, as haram. Kur se ka përur halal haram. Ka thonë, mirë po, shiko, bënd të manovër. Thonte, nuk e pëlqenin të parët, ase e pëlqenin të parët. Shiko dhe zë, e kanë vejt plot për meseleve. Kur s'ka thonë halal o kjo punë, haram. Që ka thonë, të parët e musliman nuk ishin qef me bo këtë punë. Ose nësa konë, që shimë që kanë pasë, që ka thonë, ata e banin këtë punë, kishin qef me bo këtë punë. Pse s'ka thonë halal haram, se kjo vullë. E në vullë, apo, e sot t'isha njerëzit për gjace, për talake, për një qaha, për gjenem, apo, për munafik lëk, i qoj njërdi, veç i qoj në gje. Ama vezër, apo, kure kanë pyt për nga mberin sallat qëllim për këte pun, i kini dhe gjutë të gjithë hadithet, apo, i kini dhe gjutë të gjithë hadithet, e për nga mberin të lejë sallat dhe sallat, se një njërit, veç për ujo, vezër, pëse i kanë thonë fetfa, që ka thonë për nga sallat, e për gjak, kanë qenë ekspedit, hadin që kanë të zërit, e Bu Daudi, dhe njëri ka plagos vet, është plagos luft, edhe ka rana atën me flet, kura që u që gjënup, edhe i ka vetë dosët e vetë, ato që i ka posë, brigadës vetë, ka thonë, a dibe dikush se mu ka qa vara, jam që gjënup, qka të bajë se du të me falë sa bajë, edhe tash këto e kanë lujtë rolin e kujna, feja janë kjo punë, Allah, shka, du shmulla, ka thonë, këshirë një diqka, këshirë një diqka më s'ka, e me logik një që ka thotë, i plagos të me ujtë, këto vdesë, ka thonë, këshirë një më s'ka, s'ka, ka thonë, kjo fe, dhe që ka ndohë dhe zërë, u ka la, ka vdek, ja kanë kalëzhu për nga mberit alai sëra dhe sëra, që ka thonë, vësa? Po nuk ka thonë, pa adhipe u munuaj, u munuaj, sinqert, pa e vada, se ka me të keqaj, që ka tha, Allah i vraft, Zoti i vraft, e pa s'kanë vra ata, pse s'kanë vetë, kur s'din, ka mjaftu me mor të jemun, dhe zërë, me një fetfa pështohet njeri, me një fetfa, ka thonë, vësa, ka mjaftu me mor të jemun, edhe i shkon i lam piqë në blokit. A ma që i ka thonë ato, pa qare ki me morë ti me ujë. Apo, se, qështu të të dina, bëhove babgjish, po kime mitë mërë njerën, kime mitë. Apo, e pastaj, o vëzër, pastaj, ishe njerëzit jo për ujë, ishe më zhitën ati që, vallaj, Amr ibn Khattab ishtu të me folë. Amr Khattab ishtu, këti, vëllaj, që këtë mesej, që ka mujna me thamë. Gjithashtu, vëzër, ka ardhë nga shumë prej të pareve të muslimanëve, sikur që ka ardhë nga Imam Ahmedi, transmeton Ibn Gjozi në librin El Menakibu, El Imam Ahmed, thot me rrudhi, në zanë si tina, thot e kumpyt Imam Ahmedin, Ahmed ibn Muhammed ibn Hanbel, thot e kumpyt për shumë prej meseleve dhe në thonë të nuk e di. O shkrujt një libër bashkohore, dikun me njimi e diska faqe, në meselet që Imam Ahmedi ka pas, ose fjallë të qartë nuk e di, ose hezitim, ose preventiv, ose ka thonë ta shumë avon, ose ka thonë kam polimizu njerëzit, pse minimi faqe, mesele të qumta, ose ka thonë nuk e di, valla, e i hutum jam këtë mesele, ta shumë, ta studiojë më në ndej, e kështu më rap, shiko, thoti Ahmed ibn Muhammed ibn Hanbel, imami i muslimanve, thot, rubbema me kethtu fil meseleti thalatë sinin, qabla an na'taqid shay'an. Ka thani Imam Ahmed rahimahullah, ndodh. Pini rëzër. Wallahi, mos shkruajna për zemra këta, në mendje. Ka thani wallahi për një meselë ndodh, 3 vite e studioj para se me pasunë në ta besim. E marrësh e shushiti 3 vjet një meselë para se unë me pasunë në qendrim për ta. Pastaj e marr qendrimin. Të nash ka thonë më shpejt vëllai. Çu ku na të shkuam më shpejt, apo më kallzu. A bashkë me nëna si feja islame ka metë, hajde në më, pëse me ma shpejt? Por shka ma shpejt? Feja Allahu gjëllëzë nuk bëhat me të shpejt, duhet ka dalë të rajuth, ka dalë që këne me dalë për para Zoti Gjellë Gjellalu. Nuk ho kjo, nuk ho grumë bëllajde, mbledhë, qka të munësh? A ba, ndaj kanë dhënë djetartë, dikanë kur kanë dashë me thanë që kam e ka dhënë hati bu lejlë, ka dhënë ki mbledhë dru natën, natën a mbledhë dru më vëzër, ku e di që ki mbledhë? A ba, ku të mrejnë atje, ki morë thera,
kemor gjarë në me vetën e kemor, se nata nuk shifët. Du me prit dritën me dal, e pastaj mi zgjedh gjarat. Sa i përket dozër Imam Malikut, e të kjo Imam Maliku kemi një vark transmitimesh, se sa i ka pas frik Allahu Gjellera për me thanë në mesele nuk i di. Andaj dozër është i vetmi Imam Maliku i cili meselet të tina, do më thonë, janë mas pak të që ka thonë, aj, po thamë kështu, po dha kështu. Për këtë asyje, për shumë dhe Ebu Hanifja, dhe Imam Shafiuiu, kanë thonë shumë meselet, po jo, lejot, andaj këto dy me dhejbë janë me dhejbët matës për hapura në dunjo. Për shfar asyje, dhe zërë, për shkak se kanë zhvillu vetë me dhejbën. Nërsa Ahmedi dhe Maliku, për shkak se ato vetë s'kan fol shumë, po veç kanë transmetu dhe dikun kanë thënë ndonjë bazë, ndonjë rregull dhe janë munu pastaj dietar të pas me shtryl dhe me shtryl mos po nxjerrin ndonjë fetva e cila i përkatësohet atina, andaj edhe me dhëbi tyre është më pak i ndjekur. Pse? Se nuk u zhvillu si këta. Për këtë arsye, me dhëbi më i ndjekur i këtë me dhëbeve të muslimanëve cilë Ebu Hanifës. Pastaj Shafiuit. Pastaj Malikut. Pastaj Ahmedit. Kanë diskutu të Mahmedi dhe Maliku, cili pi cilit ma pak ka fol, une po tham. Kanë diskutu djetar, cili ka thonë ma pak se tjetri, po tham une. Abo, vini rejëzër, ka orë nga Imam Maliku të ndryshme skena, të ndryshme qëndrime, që ka manifestue këtë wara, këtë frikë prej Allahu te bareke vë tjala. Ka orë nga Imam Maliku, rahimahullah, ka thonë, unë për një mesele të vetme, jam duke menduar që 3-14 vite. Ka thonë që një mesele që 3-14 vite atu ma angazhu kryet. 3-14 imam o vëzër. Imam. Abo, kur neve na i merë menja si na tu menu dishka, që shka menu ki? Abo, kërë janë abo, e ku menu, thot do gjo këtë punë, tamam. E ke menu mirë. E neve për na i merë menja si kërë njërë pi menu në dosene. Abo, si që dhe që e ka thonë Allah o kudretin. Po që shka menu ki o vëzër? E mira, ju ka ndosh 14 vjeta? 14 vjet një mesele me ja fërku kryen këtina? Thati Maliku Rahimahullah, fe ma të fakali fiha rajun ilil el, e ndë se kam prej. Alas kam, cëna është ma e prejra në këtë mesele. Dhe thonte, ndosh të mvjen një mesele, të natën rije duke e shushitër. Vjen një pytje, dhe thonë, qësho kjo imam, të natën rije dhe e diskutoj edhe e shqyrtoj këtë mesele. Dhe kur pyetej për ndonjë mesele, i thonte pyetësit, shko ta shoh unë, pastaj të kallëzoj. Ti shkoni atë. Unë kontrolloj, e ulumtoj, pastaj e shikojna. Fa yansarif wa yataraddadu fiha fa qila lahu fi dhalika fa baka wa qala inni akhafu an yakuna li min al-masail yawmun wa ayyu yawm. La shkonte e pastaj kthehej prap. Edhe i thonte Imam Malikut, por gjigju. Dhe fillonte me qajt dhe thonte, unë kam frikë që mos të kem disa pytje tjera në një ditë tjetër. A qëfar ditë është ajo? Por sikur ti shka po më vetë tash mua, kam më vetë mu dikush tjetër. A qëfar ditë është ajo? Tash, po, sikur ishi shkon imamit ti, oho, qka thu për qëta? Qka thu këti imamin ku ta nalin, haqë këtu? Të përgjigjë dhe për krejë qka është përgjigjë të Zotë Gjellë Gjellalu. Allah në thot në Kur'an neve, ne do t'i marim pytje pengambert. Do t'i marim pytje pengambert. Dhe i vetë Allah, qka kini ba me popullin që e kina dërgute ata? Po ata tjerë qka kanë arë mas tëre, po ulemat qka vinë mas tëre, po transmitusit të tëre, krejt ka me dorë. Imam Maliku ka thonë, ja për minoni klejt këtë puna, që shpon vet një muhe, po ma ashë për kanë me në vetë muhe. Që shpon vet një muhe, ma ashë për kanë me në vetë muhe, kur të më thoje mu Zoti Gjellë Gjellalu, që ju thave njerëzve? Që ju përgjigje njerëzve? Dhe kur ulej në mezhlis, vëzër, Imam Maliku, kjo vëzër ka qenë edebi me hoxalar, me ulema, që sot kanë hupo, vëzër, e dun me shkel, me dika, me qizme. Allah nuk e mundëson, vëzër, sa Allah e runë këtë fej, Allah e runë këtë fej me njerëz ndërshëm, me njerëz që kanë ftyr, me njerëz që i tutën Zotit Gjelle Gjelalu. Thot, kur ulej në mezhlis, e ulej të kokën. Kadale, folte me gjuhën e tyna duke përmend Allahun te bareke ve teala, se kthen te kokën as majtas as djathtas. Keni po vëzë do si ato lojrat ju sillet kria. Te imamat ka thonë jo,
ka ul krijen, ka shir punën e vet. Apo njerëzit vetë sot çon shumë korrështar janë. Ktu ulët, atje kshir. Ktu ulët, atje koveshin. Pse pse s'rrit çati ku ije? Ka thon ulej, e ulte kokën, nuk thajit majtas as djastas, dhe kur e pyet kë dikush për ndonjë meselë të fesë, i ndrohej ngjyra. I ndrohej ngjyra, bëhej i kuq, e pastaj zverdhej, e pastaj e ulte edhe më tepër kohën, kokën, e pastaj i lëviste gjuhën e vet, e dëgjonim pak duke thonë Masha Allah, la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Wallahi betohem në Allahun me pa dikush tash çtu një hoç, thotë ki dervishë. Ai më maliku çki. Ka njëri ka thonë, "O hoç, po të pyes diçka? Të pyes diçka." Ka ul krijen. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata. Nuk e kish përgjigjë Allahu. Me pa ti kanë çtu çka i thua? U gjin, marohet. Kisha i devotshëm. Apo, jap ju përgjigjë Allahu një. Këto vëzër, këto egërësira, këto brutalitete, s'ka ndëbajnë me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Thot, dhe ka mundësi pyetej për 50 mesele, asnjë nuk e jep këtë gjevabin. Vëzër, që ta kuptoni, si Imam Maliku ka qenë imami i xhamisë pejgamberit alayhi salam. E në xhamit, vëzër, kush ka qenë, e di, e ata që të ngonë, inshallah, ju bëhet risk me shkuë. Atje vëzër vlojnë njerëzit, vlojnë. Veç jinë me turma. E ti para me nështë ashtë Imam Maliku, kush do që ka bo haq, ka i ati, oj mam, ka ndodhë mrena ditës, 50 veta. Oj mam, jo, 50 veta, jo, 50 në ditë o vëzër. Kjo, se ele malo. E na, na 5 veta mi këthije, thot, kur gjopi këtina? Zdike, s'ka problem. O vëzër, ma mira mës me dit, e ma mira me thonë, shka mos, a ma ti qafën me liru të zotit. Se sa ti më ushti njerëzë se ku me ditë se sa për e din, ati e din se ti i zbrazur, vallaj e din se ti i zbrazur, dhe e din se ti nuk ka qashtu që shpethu ti vetën të zoti gjellë gjellalu. Ka arga Imam Maliku dhe zërë gjithashtu, që ka transmitue të transmitime Imam Shatibiju edhe Kadhi Iyadin e Tërtibul Mederik dhe Imam Khatibin e Faqih El Mutafakih. Thotë, Men e habbe en ju gjibe an mesele fel jarid nefse u kable en ju gjibe alë gjenneti u en nar vë kejfe e kunu khalasu vil akhira thumë ju gjibe. E kanë veti më mamlikun për disa mesele edhe i ka thonë, kush do që ka dëshirë me dhanë gjevapë këto mesele, le të nëzire një arë vetën para gjenetit dhe gjenemit. Le të këshirë që shpështon atje e mësani të jaupe gjevapin. Vëzë nëse njëri ju gjdo fetfa shka jep, njëherë e nëzire vetën për para Zotit. Thot une, masi të jaupe që këtë gjevapë. Kam shkonuva, në gjenet anë gjenem. Allah në vofi gjenet live, ja Rabbel Alamin. Dhe i nëjru qafa tona për i gjenemi. Ka thonë, nëse e drejton atje, në t'jabe përgjigje pas. Dhe t'jabe përgjigje pas taj. Dhe kanë thonë disa për i djetarve në përshkrimin e Imam Malikut. Kanë thonë, Wallah, in kane Malikun, idha suile ammesele, kenehu waqifun bejnë el gjenet ju e nërë. Kure pytën Imam Malikun për dëni mesele të fejes, thotë, Wallah, shifej se aje kanë zirë vetën para gjenetit dhe gjenemit. Është pa në gjestë të durve kështu më radhë, se këtë tash është përgadit atje qysh ka me dojtë për para Zotit të bareke vëtjala. Gjithashtu vëzër thënë të Imam Maliku, ma shë ju në shëtë dhe alejimin en usselam me selatimin halali o haram. Ka thënë Imam Maliku, Wallahi, së po më vjenë diçka maran, se sa kur njëzit po më thojnë, a që kjo mesele halal apo haram. Pasaj thënë të, lian hadha huwa alqat'u fi hukmi Allah, ka thon se kjo është më e prerë në emrin të Allahut. Kjo është më e prerë në emrin të Allahut xhelel xhelalu. E un i kam takuar njerëzit e dijes dhe ata të cilët e kuptonin Kur'anin dhe fejen në vendin ton, Medinën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Njëri prej tyre kur jemi te vëzë te Imam Maliku. Imam Maliku vëzë i ka takuar tabinët. Andaj thuhet se halka ma e fort e hadithit për nga mërit a.s. që në ka arneve është halka i Malikut. Pse i thënë halka Malik Nafi ibn Omer. Ibn Omer e ka pas një nxanë se ka pas një Nafi. Ky Nafi o konë hoxha i Malikut. Andaj thënë halka ma e fort e hadithit qëla Maliku prej Nafiut prej ibn Omerit. Pra Maliku me sahabien kanë e ka vesh një njërin mes e ka. Maliku me për nga mësëm sa njërzi i konë mes që së në ka po për nësëm, dy njërzi. Thot, i takoja une maherët, hoxalart, tabin, kur pyteshin për do një mesele, thot, ju dokë kësi kur melekul motin e ka për mikrije. Kër i ka po tabin, kër e ka vetë dikush do një tabin,
dhe një pytje. Thot, une e shifësha, a i thëke, me le kulmoti për mikri. Ky fol, a ja marë shpirtin. Dhe zër, një njëri që e ka qështu, a ja fetë falë leta. A fol leta. Një njëri që le thot, qërë unën, mund sabah me dek. Apo mas fetë falësën e vdes. A kalon let? Thot Imam Maliku, thot, dhe i kam pa ulema, dhe i kam pa njerëzit e kohës tonë, se sa shumë ua ka ëndja që të flasin për fe. Në atë zaman. Po zamani jo? Në atë zaman. Shikoj, Imam Maliku thot, ka ndryshu koha. Unë i kumë zatej të gjallartë, me lekul motën e paramenojshin për mikrije, kur dikush i vetke. Thot, e i kumë pa zamani jo, po kanë qef njësë me folë. Po kanë qef njësë me dhanë. Fetfa, ka thanë, e si kur ta dinin se kur kanë me kalue ditën, kur kanë me kalue nesër, do ta paksonin këta. Ka thonë, ja, Omar ibn Khattabi dhe Aliju dhe shumë prej të mirëve të sahabeve, të zgjedhur të sahabeve, ju vinin shumë prej mesereve dhe ata janë njerëzit më të mirë të cilët është dërguar për nga mesram në mesin e tëre. Kur pyte i dë njëri prej tëre për dë një mesele, im lëth të dosta të vetë. Omar Khattab dhe zekur i vinte dhe një mesele, apo, a di një qëfar mesele dhe zër? Për trashëgimi, për talak, për ndarë dhe një duqanit sahabijut, e ka mesele, Omar Khattab dhe ke, ali ti mledhe i pra, ti mledhe i sahabë, qa thuti, qka thuti, qka thuti, edhe e prejke mesele. Se, se fejo dhe zër, fejo, dino kjo. Pas e thot, thot, e pytnin, mlidheshin, e pastaj, jipnin fetfa, ka thon, e zamani on, ka thon, krenohën njerëzit me fetva. Bema të une, thot. Se ka problema e. Runa, zot. Që ka mundë si njerën me thonë, beme se une kam vullën. Une kam vullën. Apo, a kisë ta jep kodin e telefonit vetë. Par zaman jetojnë anab dhe zë. A i menon se Allah ja ka dhonë kitë kodat, që ka doje me folaj për fe, a kisë ta qelë ti telefonin. Cëli për ne dhe zë jep kodin, apo, grujës më dijet ajo, bisikletit. A ma tjera, kushtë ta diti pasvordin e telefonit? Kusht ta di? E ku menum na se telefoni jonë bëhet ma i mirë dhe ma i rëndësishëm se sa feja Zotit. Ti pasvordin bes ma jep mu, pasvordin s'ma jep. Jo, jo, jo. Vlat kam, pasvordin e jemi, ja. Ba? Vlat kam, a pasvordin e jemi. S'ta jep kur kush pasvordin. A menon ti salaj në me ka na pasvordin. A, po be fol për mu, kur dush. Hiq më spritoti. Nuk mundet që shtu, allezër. Thot Imam Maliku, e vakti jonë ka ardhë që njerëzit po knaqen dhe krenohen me fetva, ka thonë, për këtë arsye kaç ilm kanë. Për kanë, për këtë arsye kanë që kaç ilm. Se s'kanë ilm, pse? Se këto krenohen me këta. E ata që ka i kanë pa unë më herët, ata e kishin me lekul motin për mikrije kur folqen për në emën të Allahu Gjellë Gjellalu. Thot Imam Maliku, thot, nuk ka qenë, thot, prej traditës e njerëzve, prej atyre që kanë kaluar prej të parëve të devotshëm nga muslimanët e parë, thot, dhe nuk di dikush prej tyre që të thot në fjalët e tij halal dhe haram. Çfarë far njerëz janë këto dhe zot? Thot nuk i kam pa unë më herët, atë tregova, Nafi ibn Umar. Kjo gjenerata më e mirë e muslimanëve. Ka thonë nuk i kum nitë ton halal haram. Po çka thonë dhe zot? Thot, ata nuk kishin guximin që ta bënin këta. S'kishin guximin ton halal haram. Thot mirë, po më së shumti që i kam dëgjuar duke thënë, thonin e urrej është e mirë. Mirë me bokshtu. Unë e urrej, se shëtë mirë, e kështë mëra. Thot, thonin, i ruhemi kësaj pune. I ruhemi kësaj pune. Nuk thonin haramo. I ruhemi na kësaj pune. Thot, dhe nuk thonin halal dhe haram. Pse? Sepse thot Allahu gjerën Kur'an, në surin Yunus, ajeti 59. Kul, era ejtum, ma enzër Allahu lekum min rizkin, fe gjaaltum minhu harame. Wa halalen, kul, a Allahu edhine lekum, em alallahit tëftarun. Thot Allahu gjerën Gjelalu. Thuaj, o Muhammed, a.s. Rizkun që Allahu a ka zbrit juve, që e ka porcelim se ata arabët sëti kanë ba halal dhe haram, gjërat për tekat e veta. Ka thonë, një piesë e bëni haram dhe një piesë halal. Thuaj, o Muhammed, a Allahu ju ka thonë izën, a Allah i t'i ftirani t'i nëzirë. A Allahu t'ka thonë izën, a Allahu t'i t'i dhanë, i t'i nëzirë, i ftirani. Për këta syje, thot Imam Maliku, nuk i kam dëgjuar duke thonë halal dhe haram. Thot Ibn Abdul Barri në komentin e këtyre transmetimeve, thot kuptimi, Allahu e din më së miri kuptimi i kësaj fjalës të Imam Malikut, thot është se ata përveç të gjërat prera, qart, halal dhe haram nuk thonin. Për shembull, a zina e haram? Haram. Apo, pak si ndërlikohet diçka tjetër, nuk folk.
A buka halal? O, buka halal është. Çështje e prera. Po nëse ndërliku pak, ka thonë i rumin a kësaj pune, i kanë pa ti i ban, apo e bajnë ke filan alimi këta, kështu e nxjersin vetëm prej këtyre krizave. Thot Musa ibn Daud, thot, nuk kam pa prej ulemave më shumëti duke e përdor, unë nuk di ta bëj mirë këtë punë, se sa Imam Maliku. Dhe thonte, ende si mi sprovu na me këtë punë. Allah s'ka arë në vendin tonë kjo punë. Shiko vëzër, se kom patët për si Imam Maliku të thonë, unë zdi ta bëj këtë punë. Zdi me të kalzu shka me bo. Ka thonë, Allah në vendin tonë se kanë bo këta. Allah në vendin tonë, sepse Imam Maliku vëzër shpeshër së arsjetue, kër i ka po njës të bo diqka, ka thonë, po mu kanë e bojnë me dinës me këto, ma mire din feja. Që tu ka arë për nga mesam, që tu ka vdekë për nga mela i salat e salam. Shpesh e rekomentue me veprimtarin e banorëve të Medines. Dhe kur dikush prej të pranishmeve e pytë këtë diqka, i thonë të mjep ko të studioj. Më jep ko të studioj edhe pastaj të përgjigjen. Pastaj është e një urezër, në gjare që kemi përmen disa prej herave që ka përmen shumë prej djetarëve të muslimanëve, se kanë ardhur disa prej njerëzve të Ehlul Maghrib, prej Marokos, larg, dhe e kanë pyet për disa prej meseleve. Edhe ka thonë, nuk e di. Ende nuk i dim në këto mesele në vendin ton. E as që i kemi dëgjuar hoxhallarët e ton duke fol për këta. E as që kemi dëgjuar hoxhallarët e ton duke fol për këta. Ka thonë, mirë po, shko, hajde nesër dhe tregoj. Thot, ka shkue dhe është këthije. I ka thonë, meselën? Ka thonë, ma edri, ma hi. Ka thonë, nuk e di që ka është puna. Ka thonë, ja e ba Abdillah, tarak tu khalfi men jekulu lejse ala vajhil ardi, a'lemu ming, fe kale Malik, gajra mustavhishin, ila rajahte fe ekhbir hum enni le ohsin. U ka këthi këpij që ka thonë, o hoqë, meselën? Ka thonë, të dhe meselë? Ka thonë, a që kam thave, kam e të? Ka thonë, nuk e di. Ka thonë, si ka mundësi, o imam, unë kam arpi një vendit ku rrugës krejt thëshin në tokën e Allahit nuk shkel njeri ma i dishim se Imam Maliku. Qka t'ju tham atinve, shta shumë? Unë e udhës t'u arë ketë, më thëshin, s'ka shkel në tokën e Allahit njeri ma i dishim se Imam Maliku. Ti po më thu se di, qka t'ju tham? Ka thonë, shko thuju, edhe ju ka thonë me rahati. Tho transmitusi, gajra mustu hish, me rahati në matë madhë, ka thonë, shko shtash, qështë kanë thonë ato, shko thuju se Maliku zdike. Nuk dike. Apo, kjo vëzër, një pyjtje. Tani ju që i dëgjënë këtë rësmetime, a ju shkon menja se Maliku a i vogël? A mune dikut mi shkon menja me thonë? Kjo s'pa hadit kur zhamve, vëllo. Zdik ta. E me kjo për frikës Allahu gjele gjelelo. Kjo është për frikës Allahu subhanehu vëtjala. I ka thonë janë i prej njerëzve, ka thonë, o Eba Abdillah, ka thonë mu përgjith në pyjtjen teme, ka thonë mjerë për tyje, ka thonë ti dënë me mba muë, me steje, dhe Allahu gjela argument. Ka thonë ti do me mështi mund mes teje dhe Allahu gjela gjelalu në mes. Ka thonë prit ta shon një herë që shë shpotoj vetën, mësanit ka thonë të shpotoj tije. Pra ti kur vetë pytje i ka thonë i mamaliku, ti po mështin mes muhe, mes teje dhe Allahu. Ka thonë prit ta shon me Allahu që shë shpotoj në vetën, mësanit ta jap tije gjevabin. Gjithashtë dhe zërkar nga Imam Maliku se e kanë pyet për 48 mesele. Për 48 mesele e është përgjigj në 32 prej tëre, dhe tjerët ka thonë se di. Dhe për tjerët ka thonë se di. Ka ardhë aspetim tjetër se kanë ardhë njerëzit prej Irakut. E kanë pyet për 40 mesele, fa ma ajaba minha illa fi khamsi masail. 40 e ka vetë, 5 ju ka përgjith, 35 ka thonë se di. 35 ka thonë, nuk e di. Gjithashtu lëzër, ka arë nga Imam Maliku i cili thotë, ka thonë Ibn Ajlani, se ka thonë mburoja e djetarit, ka thonë, të cilën duhet më ua përhap në zanësave të vetë, cilë është, ka thonë, letë ua përhap, nuk e di. Pra letë ju thotë në zanësave të vetë shpesh, nuk e di, e kur ta shojë në lëzër në zanësat, ka thonë, nuk e di, ato tutën. Pra Imam Maliku vëzër për jo gjallarëve dhe që ka ba, shpesh i ka një nuk e di dhe këti ka një tutën. E ne vëzër, kush ne ka hek tutën? Kush ne ka hek tutën neve?
Kush ne ka hek neve tutën me folin më nëzotit? Edhe vazhdojt me propagand? A zdi qa? Kush ne ka hek neve tutën dhe zotit? A e dina me kanë, këna mu balafaquhe? Andaj ka arri njëri të Hasan al-Basriu, i ka thanë, oho, shkur vinat e ti në mezhlis, ka thonë puna tutë, këna me ingjene, ka thonë, kur përshkujmë të tjerë, pak ma butë pe kanë. Ka thonë, vallaj, ngëm muhe. Vallaj, ma mira me tutë në dunja e me pshu në akhirat. E mëse me ta borë rafsh në dunja e me të shtërëngu atje. Ka thonë, për nga mbel, a.s. Allah, nuk e shqetson robin diherë. Ja e shqetson dunja, ja e shqetson akhirat. Allah na bof që shqetësimet tona të përfundojnë dunja, ja Rabbel Alamin. Mos ti marrë këto shqetësime, zër. Bën dunja njëri, vyshkët, e thinhët, e lodhët, e ngarkohët, e dërmohët, a edhe në akhirata. Për këta që, zër, ma mira mu lodhë në dunja, ma mira mu tutë në dunja, qka na kushton, zër, kur zdina me thonë, se di, valla. Zër, mos ja lejoni kërkujna, që donë me gris, perdën e hejbetit, fetfajes për para Zotit Gjeli Gjelalu. Për këta që, zër, imam Maliku, une o zëllartë e mi, kum një të thonë, nuk e di, dhe e trashëgonin këta të nxansat, të navë, zër, qka bëhat? Falë, dhe më falë, të qyshë du të më falë, shka du të me falë? Ne mën Zotit Gjeli Gjelalu, vëllave neve së përnalan, ne mën një duqanit vogël me falë, ne mën një duqanit, shka ti merja vullën, qire shka të thotaj? Shka nga, vërapon në djek me 100.000 gjyqa, thotë se ma ke mor firmën. Firma të zgudzojnë, emnin e njët mi anu firmës vetë, ajte noje? Shkon tje e paracet një firmë, tu po du me në thotë smunët, ka firme këtë emën. Ane po du, ja, thotë, në janë një shkrojnë tjetër. Pse? Se thotë, e ka dikush këtë emën. E mirë dhe zërë, imam Maliku, tash, a ky e ka pas mirë, a të na që është gris perdja. Apo, të na është gris perdja dhe zërë. Dhe na e në të jetu e, vallaj, e në të jetu shenjët e kiametit, Allah në e falë. Në të jetu shenjët e kiametit dhe zërë, kur gjansi ka metë respekti, kur gjansi ka metë nderi, kur kush nuk rrim pozitën e vetë, se? Sepse jena para kiametit, si kush ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam. Gjithashtu vëzër, ka ardhur nga Ibn Ajlan, se ka thonë, dhe ka ardhur njëjt nga Imam Maliku, dhe njëjt ka ardhur nga Ibn Mesudi, dhe njëjt ka ardhur nga Ibn Abbasit, të gjitha i ka përmend Imam Al-Ajurri në librin e tij Akhlaq al-Ulama dhe Imam Al-Khatibi dhe Imam Ibn Abdul Barr. Ka thonë, kur dietari i ahuç fjalës nuk e di, e rrokin plag. Pra, djetarë nëse zdi me thanë, nuk e di, njerëzit e gjujnë plagë, edhe e shkatrojnë. Allah, qatë shumë pytje bojnë njerëzit, sa që ti nuk lojnë vetëm e ingjenem. Pra, qatë shumë insistojnë, vetëm se ti ingjenem. Ka thanë, net mlohët, nuk e di. Kjo është mburoja, Gjithashtu dhe zekarë nga Imam Maliku, se ka dëgjuar Ibn Hurmuzin, tjetër djetarët të mdhej të muslimanve. Ka thanë, hoxhës edhe djetarit i përket që atyre që ju tregon ligjerat dhe ders që tu afut dhe tu angulit në kokat e veta fjallën nuk e di. Fjallën nuk e di që ta marrin për bazë kur të kenë nevoj për ta. Vëzër si cili pineve du të me angulit në zemrën e vetë. Kur të fejtë është diçka për Allahun, ik. Për Allah mos fol. Për mësë o, nasën fola për trupin ton. A, pytje, a i dim në krejt organët mrejnë që i kena në trup? Dikush i ka morë vesh 20 vjetë, dikush 30 vjetë, apo, dikush në ortobiologjies u mitë të fletë, apo, ka shpikuje profesori për dëni, për pankreasin, apo për mëlqin, apo për mëshkrinjen, apo për kocet, apo për gjakin, ky ku akon, ka fletë. Apo, dikush, Allah nuk e di. Unë kam rastisë rast konkret. Njëri t'i ka ro kanceri. Edhe në organi që ka i ka ro kanceri, a di që a thot? Subhanallah. Thot, vallaj, unë nuk e kum di se insani ka që ketë organ në trup. E kum mor vesh, kur më ka thonë doktorit, ka ro kancerin që ketë organ. E kum a ke organ? Ka thonë trup, be. Ka thonë, se pa na di që ketë organ. Unë e ka mor vesh, ky që e ka një organ në trupin e vetë, kur Allah e ka sprovu me kancer. Pra në trupin tonë, se dina që ka, e pëdina shpesh herë që ka në Kur'an, në hadith, edhe për e grisë me këtë perde të madhe të Allahu të bareke vë tjala. Ka thanë, letua të rëshëgon atyre që u amëson fejen, që kur nuk din, letë thonë, nuk di. Gjithashtë dhe zërë, Imam Maliku shpesh e përdor të fjallën nuk e di, deri sa ka artë aspetim se ka nërë disa për njerëzve, si kur që të regon Amr ibn Jezid, thot i thash Imam Malikut, o Ebu Abdillah, njerëzit po vinë prej vendeve të ndryshme,
po i lodhin vetët e veta, edhe kafshët e veta. Ka thonë, kanë hargju pare. Shiko vëzë, ka dosh me prek në emocionin më malikun. Apo, ka thonë, njës vinë pilark, hargjojnë pare. Hargjojnë, i lodhin, sa, në atë vakt, sikur që i thojtë, e ka lodhë kërën, ato ka thonë, e ka lodhë devën. I kanë lodhë devët. Kanë artë të ti, edhe ti i këthem pa gjevap. Edhe ti ka thonë, i këthem pa gjevap, dhe ju thue, nuk i di. Pra, nuk manë kështu, për gjithu njerëzve, se kanë artë prej larkë. I ka thonë, vjen për Irakit, vjen për Shamit, vjen për Egjiptit, të pysin ti dhe ti i këthen, jo nuk e di, e nuk e di, e nuk e di. I ka thonë, Imam Maliku. Shiko që e ka thirë, kjo dikush kur të prek në emocion, apo ta kesë përdor emocionin, apo psikologjin e ta prek e kështu mëra, që i ka thonë, Imam Maliku, i ka thonë, do gjo këtu, ka thonë, lealli, ka thonë, fejes elunëni anshej, lealli en jebdu e lifihi, gajru ma u gjibu be, fe ejne e gjiduhum. Ka thonë, mirë, nëse unë e kikë vjen për Shamit, për Irakut, për Egjiptit, jep një gjevap. Ka thonë, unë e ma vonë, në qatë mesele që ka ju përgjigja ati, jebdu lifihi, gajru ma u gjibu be. Ka thonë, nesë unë e ndryshë e shosat mesele që ka ja i përgjigjë në sot. Ku ta gjenjë unë e këtë? Ku ti gjenjë unë e këta pasaj? Unë atë shkoj në Irakën, në Egjipti lipi, e o filan, a e di kur pa ta thonë, kur pa ta ardhë? Unë sunin djeki njerëzit? Ka thonë, kale Amr, fa akhbartu Lejth ibn Sa'd bi qawli Malik, fa baka. Thot, Amri, thot, i tregova Lejth ibn Sa'd, i djetari, tjetër i muslimanëve, i madhë. Ka thonë, i tregova, se Maliku qështu, qështu po thot, thot, filloj me qajtë. Dhe tha, pasha Allahun, Maliku o shumë maj dishëm dhe maj forëse, Lejthi. Pra i dim ma shumë se sa une. Thot, Ibni Ebi Uwejs, thot, e pytën Malikun për 20 e diçka prej meseleve, nuk ja dha gjevabin pos për nja. 19 e kalon pa gjevab. Gjithashtu dhe zër, ka ardhë nga Imam Maliku edhe fjalë të ndryshme të cilat argumentojnë për këtë tradit dhe këtë qëndrim të Imam Malikut, ku nuk ka ezitu mi u thonë njerëzve se unë nuk e di këtë mesele dhe nuk e ka pa të madhe që ti u thonë njerëzve se unë nuk e di. Tregon Ebu Mus'ab, thot, në ka treguar Mughira, dhe kanë qenë që të dytë nga nxënësat e Imam Maliku, dhe i kanë thanë, e janë i të mblidhemi dhe të bëhemi bashk dhe të bëjmë grumbull kretë pytjet me një fletë, ka thanë, dhe të jaqojna Imam Malikut dhe letë të najape përgjigje. Edhe thot, fe kanë el Mughira të jakul, la wallahi, ma rufi a dhe rëgjull illa bit takua. E kanë shkue, e që ka thanë që va? Ka thanë, jo, pa shazot. Ka thonë, këtë njëri veç takvallaku e ka bo njërit madhë. Veç takvallaku e ka bo njërit madhë. Men kene min kum jus elu anhadha, fe jardha e një kulle la edri. Ka thonë, që une, ka thonë, po ju pës juve. Që të pyjtje që ka i kini shkryt në letër, edhe do një me aqë Imam Malikut. Apo, edhe do një ajmi ju përgjith. Që une pjo veti para se me shkryt Imam Maliku. A kini qef ju që tu me thonë të që to se di? Ju kitë që tu mi ju vetë, ka thonë, as një onis ka qef me thonë se di. Ka thonë, ati, a i spriton. A i spriton, me thonë, nuk e di. Gjithashtu vëzër, ka ardhë nga Imam Maliku, se kanë thonë disa prej djetarve, sikur që kanë zirë këta Ebu Nuajmi në Hilje, ka thonë, nëse do të shkruanim nga Imam Maliku, fjallën nuk e di, do të mbushnim faqët. Në me bo me shku sa herë, ka thonë, ki nuk e di, nuk e di, në e këshmi mush faqët me, e librave me fjallën e tina, nuk e dina. Gjithashtu një ditë për ditëve, kanë thonë disa prej njerëzve, kanë thonë, o Eba Abdillah, ka thonë, la edri, femen edri, ka thonë, e ka pyti qka, ka thonë, nuk e di, ka thonë, ti se di, e kusht e di, o ti nuk e di, e kusht ta di, ka thonë, vaj hak, ma arafteni, o ma ene, vë aju shë i menzileti, hatta edri, ma la të dru, ka thonë, mirë për tyje, po qka i të menuti mua, që ki ka thonë, nëse ti se di, e kusht e di, o ti se di, unë, na ta dina, ka thonë, mirë për tyje, kush jam une, ka thonë, kush jam une, dhe qka jam une, dhe qëfar pozitën me ndoni mu ju? Ka thonë, qka jam une që di diçka që ka s'dini ju? Të pse më shifni të madhë që më s'ta di, diçka që ka nuk e dini ju? Ka thonë, njerëzit më herët, i ka shkatruhe vetë pëlqimi. Ka thonë, pastaj filloj mu argumentu me fjalet e Abdullah ibn Omerit, ku shpesh thonte, nuk e di. Pra, a une më i madha aj? Pa i shpesh herë thonte, nuk e di. Abdullah ibn Omerit thonte, nuk e di. Ka thonë, njerëzit u shkatruan nga vetë pëlqimi dhe kërkimi i udhëtsis.
ka thonë mirë po dijeni se si cilish ka kërkon me fetfa, mungrit dhe me atës e krejt i din, por këtë thot e di, ka thonë kjo shumë shpejt shuhët. Shumë shpejt shuhët, dhe zë. Pasë ka thonë, një dit, një herë për herë, e kanë pyjtë i shka, ka thonë, ka diptulje Omer Khattabi e Adileshja, felem ju gjifia, ka thonë e Omer e ka posë shketë sprovë, e pyjtë që njërës kështu, spërgjigjej. Omar ibn El Khattabi dhe thonte Abdullah ibn Zubejri nuk e di, dhe Abdullah ibn Omeri thonte nuk e di, edhe unë po tham nuk e di. Pra Omeri thonte nuk e di, djali vet thonte nuk e di, Abdullah ibn Zubejri thonte nuk e di. E pse unë më thon unë e di? Pse unë më thon unë e di? Në të vërtetë kanë pyet një mesele, ka thon nuk e di. Edhe ky pyetsi ka dashur mja lecua, po. Sigur që thon, o xhë mos u tut se pyetja e lehta. E vogël, shpesh e përdorna vetë na. O xhë, let diçka. I ka thonë, inna mes'eletun khafif. Ka thonë, o imam, let jam të të vetë diçka. Dhe me, kjo për ti sa problem. Mile, be, mund është me haqiu dikuj tjetër aqe. A i mu përgjith. Sigur që e vërdorin plot. Ka thonë, deshta me të pyjt për një meselet të let. Thotë, dhe kjo pyjtësi ka pas pesh në shtet. A konë shtet islam, e ka pas pesh. Edhe u ka idhru imam Maliku. Dhe u ka nervozua. Edhe i ka thon, mes'eletun khafifetun sahla, pyetjes për fe, i thon mes'ele lehtë e vogël, ka thon nuk ka në ilm kur gjë të vogël. Laysa fil ilmi shay'un khafif, s'ka në ilm kur gjë të lehtë. A nuk e ke dëgjuar fjalën e Zotit xhelle xhelale në Kur'an, në surën Muzammil, ku thot Allahu xhelle wala, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ne ty do ta zbresim një fjalë të rëndë Muhammed. A jetu vetë për Kur'an, a jetu vetë për fej, po. Po Allah thot në Kur'an, na kena me të zbrit një fjalë të ranë. Ska në ilmë e vogullë lë kjo. A kjo parë këta, letë o gjë, së kjo ato të ranët, Allah alem shka atë kjo e ranë. A po, kjo a letë, ska letë, vëzë. Nuk kanë fej letë, sepse përgjigja duhet më dhanë me ilmë dhe ajo e ban të ranë. Thot Ibnu Abdul Barri, rahimehullah, pas i sil kret këtë transmitime, thot dhe është transmituar nga Imam Maliku, se ka pyt, është pyt për diçka, edhe ka dash mi u përgjigj, mi a zidh problemin pytësit, edhe e ka bë studimin e vetë, edhe në funi ka thanë, këshyre, që shtu jam të menu, si jam shumë i sigurt. Shikoj, Ibn Abdul Barr, në librin e ti, Jamiu Bayan El Ilm, edhe rasmetu edhe gjithashtu edhe Ebu Nuaimi. Ja ka zhidh problemin, ja ka dhanë një fitfa, edhe pas taj shaj ka thanë, in në dhunnu illa dhanë. Ka thanë, që shtu, jam të mendu për afërsisht, s'kam bindje, nuk kam shumë bindje, pse o dhe zër, se së shprejnë Kur'an. Së shprejnë hadith për nga mberit sallallahu aleyhi vesellem. Dhe thonë të shpesh imam Maliku, që ka transmitu këta Kadhi Iyadhi në libën e ti Tartibul Medarik, edhe imam Shatibiju në libën e Muafekat, thonë të imam Maliku. Dhe shiko sa letë e kanë pa se puna me Allahun në shumëran. Ka thonë, innama ene besharun uhtiu wa ergiu wa kullu ma akulu juktab. Ka thonë, unë jam njeri, unë e gaboj, nesër këthena, i bi pishman, a ju keq ka pofoli për shkruni. Sigur e ka ngushtu pse s'po përgjigjesh. Ka thonë këshu, unë jam njeri, unë nga boj, kthena nesër. Ju kitë pishkruni, kitë pishkruni se pastaj ajo, ajo mbetët prej gabimeve. Thot e shhabi, thot mpa varaeni e këtu bu gjevabehu fi meseletin. Thot mpa të e shkruj gjevabin e ti, njën e ka vet, a e ke e kanëzir lapsin, ta shkruje gjevabin e imam Malikut. Edhe imam Malikut njëre ka po, ka thonë, ti mu të shkruj. Apo, pa para me në zamanin tonë, para me në zamanin tonë. Imam Maliku ka thonë, ti më shkruj, ka thonë, ti më shkruj, ka thonë, se nuk i dijet, une ka mundësi, ka thonë, nese këthena, a qëndrojnë këta, a nuk qëndrojnë, qëfar ka thonë? Ka thonë, e ajo mbetët. E ajo mbetët. E mirë vëzër, pëse s'ka ndash me mbetë? Po shako nevoj me mbetë? Kurani, ja, hadith, ja, pëse më dutë me mbetë fjallë të mija? Kurani është, pa, a kena na frikë për fejnë Allahu Gjellewala? Jo, vëzër. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah do të na kenë zbrit Kur'anin. Vëzër, me pasmet, vesh menoje, vesh menoje. Me pasmet Kur'ani për neve. Çish shrujt? Çish shrujt? Me ka 2 minuta në telefon, ka 2 ajete pak para se me hinxhami, ç'është më rrit Kur'anin. Jo, pa Allah e ruan me kudretin e vet,
po Allahu qënë sebebë, ka hafëzlar, ka hoxalar. Mirë po Allah e runë e vëzër, sa luftat ka ndohë dhe janë vra hafëzlar qëmë, Allah e ka rujtë këtë fe. E pse ima maliku, pse a i ka mujtë mi dhanë dikush për shembul? Po, për në të mes e fjala jote, Harun e Rashidi o vëzër. Apo, khalifja i kosi ima maliku, di ka quë, i ka quë letër ima malikut. Ka dhanë muatta anë, që e kishujt hadithet të tua, që e kim letër për nga mes ram, dhe disa prej qëndrimeve tua në të libër, ka dhanë unë e po du me bo pjesë të vendimeve shtetërore. Ka thonë, jo, khalife, jo, prisi muslimane. Ka thonë, po pse, të jem ma i dishmi këtu pari. Ka thonë, jo, se muslimane janë shtrinja për dënja, dikush ndryshe isha punët. Ska dash me angushtu, me na vetë neve, po neve hisë pa na vetë, vetë shka të thamune dhe pikë. Ku ke pa amurët i të? Imam Maliku ka thonë, jo, marë shka të thamune, jo, shka të thamë. Dhe shikodhe ka po sultan, sultani ka thonë, qka të thamë, qka të thuj shtipe e lanë, shështu shtetë pe baj. Jo, ka thonë, le allen nëse khtelefu. Sepse ndoshta njerëzit nuk pajtohen çka thamun. Ktu kanë kopës në zënë njerëzit. Ulemat e tjerë, ndoshta do të zbajdohen me mua. E ti tash me shpatë, me u detyrua atyre, me e bëu ata. A do të më na ardhi më thon, a diçka? Çka thuaj ti na arrina shtet mas tije? Ha? Po çe ke ditë kanë pritën o vëlla. Pritë çka ditë alo. Pritë se kam etar. Thot Eshhebi thot ndalojnë nga shkrimi i fetvave. Thot Ibn Wahbi, thot e kam dëgjuar shpesh Imam Malikun se e nënshmonte të folurit e shumët të alimit, po lejohet, jos lejohet. Pse, thonte, sepse ai cili flet shumë edhe gabon shumë. Apo, që për shumë, sot dhe zërë, cëllit është mas leti me gjithë gabime? O që i që i folë shumë? Por sot e u gjëllarë sa e ara mas letë me folë? E ki po, njën i thotë, elhamdullahu në si javam, kur së më kanë gjithë? Po së kanë gjithë me gjithë, Allah. Ama ai për shkakun që vazhdimisht shkruan, vazhdimisht fole, vazhdimisht ligjëron, vazhdimisht kallzon, çka ka thënë Imam Maliku e këtij malet ja xhenin më thoni. Pse? Se kë ka ekspozuar veten. Apo, njëri s'del pi shtëpi dhe më thon, kurkush sa të xhej këta, po normalisht s'ka ku më xhej. Ama ai s'ka një ekspozum. Apo, ai s'ka ekspozum. E një ditë pyet Imam Ahmedi dhe s'e kanë prur çtu punën zor. E ka thon, o Zot i madh, më shka usprovova. O Zot, ka thon, o Allah, më shka usprovove. I kanë thon, por çka e ke për çollim o Imam? Ka thon, nuk isha njerëz ata. Se ti ekspozohesh, o vëllazër. A di njerëz nuk e din stresin e ekspozimit. Nuk e din stresin e ekspozimit. Për këtë arsye nuk e pëlqente Imam Maliku shumë me fol, pse? Se thonte njëri kur fol shumë, edhe gabon shumë. Gjithashtu vëllazër, ka ardh nga Imam Maliku se një njeri e ka pyetur për një pyetje, më ka thonë, "Nëse kështu ish bë kështu, e ka filluar me hamendje." I ka thonë, "Shiko, ka thonë, sel amma jekun, vë da amma lajkun. Ka thonë, vetë shka ki i disha shetë ka ndodhë, mësën vetë, më konë kështu. I bo do, ojo, me bo, për shemull, apo, me ndodhë muë, ku të ndodhë, kalëzona. Atare, vetëna. Apo, dy, shka është ka me boja, gjë, rritë shpijën, Facebook, këshira, ta veti, ojo, po, ato kuaj, qka i ka prej Sulemoni, qka e në kona, moshë la fejmën. Kujdi, më në qëfar, a e në kona, moshë la fejmën. Apo, Allah nuk në kalëzon e kështu. Ai bubreci që ka folë gjë, ai bubreci. A kon femun a moshku? Tash. A ka gjevap? Ka gjevap. Ti çka të bën dobi? Çka të bën dobi? Apo Ademi alayhis salam, a portokall a mollë ka ëngër, pemën e ndalume. Po nuk e di na valla. Apo o gjë, më duket të masonat eplin për staja kanë bë. O nuk e di na, o insan, nuk e di na. Pse se sa ka kallzuar Allahu xhelle xhelalu? Apo e di keni konspiracion? Ani ngoj konspiracion. Ngoja konspiracionin, ngoja të komplotët. Ama me ilë, me fe, nuk dijet. Allahu gjithat e hangër pemën e ndalume. Allah e s'ka mujnë me thonë e hangër mollën e ndalume. Jo, pse nuk ka kalzue. Nuk në ka kalzue. Për këta zvi ka thonë Maliku, kjo a ka ndohë a s'ka ndohë? Ka thonë jo s'ka ndohë. E ku të ndohë dhe ka thonë? Vetën për qatë mesejle. Gjithashtu dhe zërë e kanë pyjt Imam Malikun për një mesejle. Edhe i ka thonë pyci, pëse s'pon përgjigjësh o imam? Ka thonë, si kur të mveç për dishka që ka të bandë dobi, unë të përgjigjësha. E ama ti si të vetë për dishka që ka të bandë dobi në fentane, andes të përgjigjëm. E ka ndalë njën i njëtë, ka ndalë kjo që i khulislamu të imijës, rahimahullah, edhe i ka thonë, kështu po du me të vetë do pytje. Ka thonë këshyre, i të mveç për me më zonë ngusht, së të përgjigjë. Ka me të bo këndër përgjigje. A me bo me mveç për dobi, ka thonë ti japë sa të dush mesele, dobishme. E kjo vetë shumë do të na. Apo, vete, vete, vete shka menon ki.
Apo, ajte vetë për me pështu pi urës siratit, a për me më zonë ngusht? O ty, qëfar dobi, o vezër, ka njeri me shku me zonë dika ngusht? Qëfar dobi ka? Kjo anë hmaklëk. Andaj ka thonë i mamaliku, ki ka thonë, pëse s'pëm përgjishë ollë? Ka thonë, t'kishe vetë, dishka shka duhet, unë t'përgjishna. Dhe banë dobi në fejën tane. Amo ti s'po pitë për atë dobi, t'i shka t'mojnë dobi? Po ti, shodh, vezër, nëse hina edhe e shikon, kjo shka ndodhë në fush. Shumica a shka banë dobi, as banë dobi. Kitë që kjo shka ndodhë, vezër, a në pështon të alajnë, a në pështon? Që, a ki po njëzit, thotë, do t'mi pastru safët, të dhe safë, ola, kanë me divetat. Cëllët safë, ola, do mi pastru musliman, copa, o banën, cëllët safë. Shkatru njerëzi musliman nga za, copa janë diba, ti mirësh me kocina, këtu na mirëmi me kocina. Ato vritën, pjesë muslimanëve janë, vritën, apo, dëgjenerimin e ka artë të dera, olezër. Big Brother, lëlloj, emisioni in duty league, dojnë fmite muslimanëve mi mësue, gjënat matë pandyra, matë ndyta në dunja, piklasave të ulta, kja la mirët me gjërat liga. E kjo vëzra, kam në apshtu në akirata, jo. A e kuptonë zë ku ka një virusi sa fella, jo. A e në kuptu se muslimanve ju kanë shtru agenda shumë të rëzikshme, me një anë e godet kam gjiku i shtetit, me një anë i godet pimlena. Apo, vetëm që të arrin. Po, vallaj, mësë më konë shprej sa në zotina, ata kam realizu agendën. Ata kam realizu agendën, vëzra. Sepse dëgjallë që shtu delë, vëzra. Dëgjallë që shtu delë. Dikush pimlena të godet, vazhdimisht. Hoxha kështu. Edhe ki tjetëri pi për jashtë, edhe, apo, i rritës shikimi Big Brotherit. Ku qo tjetër? Qka të ndodhë, dhe zërë? Këta që vazhdimisht sulmojnë hoxalar, pse nuk e sulmojnë Big Brotherit? Pse nuk mirën me Big Brotherit? Pse s'mirën me zullum qartë me emna? A, me atë zullum qartë nuk mirë, se a i fort, a? E ke gjithë hoxalar që tutën Allahot e ka pje debit, a i mos me morë me tia. Ama, qka muna me thamë, dhe zërë? Po, qka me thamë, hasbun Allahu wa ni'mal wakil. Ne verisht Allahu na mjafton, dhe zërë. Allah i zban njeri mili shpesat me kërkan përveç Allahu gjelohet. Pse? Sepse këtu janë agenda, dhe zërë. Këtu plane ka. Për çfarë? Për t'i rëzu muslimanët dhe për t'i rënu figurat e muslimanëve. Se kjo agenda, që ata që ka folin e mën të fejes, mës me fol. E mës më... Mirë po, çfarë duhet, dhe zërë? Allahu gja ka me e quë në vend atë qëllimin e vetë. E ropë të Zotit s'provon. E ropë të Zotit s'provon. Shiko, ka thonë ti me veç ka të bandobi, unë të përgjizna. Ama ti vetë me mëzon ngusht muë, së të përgjizna. Kështu i ka thonë edhe Shejhul Islam Ibn Taymi, rahimahullahu teala. Thot Ibn al-Qasim, thot Imam Maliku rral përgjigjej. Imam Maliku rral përgjigjej. Thot e dostat e vetë shikonin dë një manovër me aba në mënirë që t'janë zernin një mesele. Që t'janë zernin një mesele. Dhe qka i thonin? Thoshin, oho, shumë urgjenco kjo. Nuan, kara njëri mbela, pa tjetër mi adhani fetva, vetëm e vetëm qfar, që të përgjigje Imam Maliku. Pse? Se për komoditet nuk përgjigje. A për komoditet nuk përgjigje. Gjithashtu vëzër, ka arë nga Imam Maliku edhe fjalë të ndryshme, sigur që ka arë nga Imam Maliku, ku ka thanë, lakad nedim tu, ella e kune, tarahtu, e këthara mimma tarahtu, minel hadith. Ka thanë Imam Maliku, vëllah i këm ra pishman, dhe jam pëndu shumë, por shumë hadith që i këm kalzu, pësi këm kalzu. Pse kum kallzuar? Për shumë hadithe që kum kallzuar, pse kum kallzuar? Pse o Zot? Sepse ai kam çullu, as e kam çullu. Ai kam bëjt më mirë, as e kam bëjt më mirë. E tani vëzë kjo është pjesa e ulemave dhe sahabeve, tabinëve, tabitabinëve, se si kanë pas frikën Allahu gjëra për me thon, në fenë Allahu halal, haram, lejohet, s'lejohet, eksumera, e çka mbetet për neve, Zot? Çka mbetet për neve që njeriu me mor guxim dhe me kris perdën e Zotit lejohet dhe s'lejohet? E tani vëzë na kanë bëjt pjesa e frikës sahabeve dhe tabiinve për me transmetu hadithin e pejgamberit alayhis salam. Mirë po, koha na ka mbaruë, me kaç po e përfundojna. Na e lutim Zotin e Madh Xhelel Xhelal që Zoti jonë te bareke ve teala ti mbuz zemrat tona takvallok, ti mbuz zemrat tona devotshmëri, ti tutmi Allahu Xhelel Xhelal në përgjigjet tona dhe në atë çka japim prej fjalëve për emër të Allahu Xhelel Xhelalu. E lutim Zotin e Madh Xhelel Xhelal që Zoti jonë te bareke ve teala musliman kudo që na përbot Allahu të ndihmon. Fuqaras, kamnor, nevojtar, bonjak, jetima, të veja, të gjithë Allahu t'jam nga rahmeti vet, sidomos vëllezrit tonë në Gaza, sidomos ata që kanë nevojë për rahmetin e Allahut, kanë nevojë për përkrahjen e Zotit, kanë nevojë nga se të gjitha rrugët janë mbyllur. E lutim Allahun që Allahu ata të ndihmon, ata të përkrah e zullumqtar, të cilët komplotojnë e bëjnë kurtha kundër muslimanëve. Allahu t'ua bën litar ata kurthat në çapat e tyre. E lutim Zotin e Madh Xhelel Xhelalu që Zoti jon te bareke ve teala na mundson që të jetojmë me islam,
të zhvillohemi me islam dhe të dorëzojmë shpirtin e Allahut me iman. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.